Miq Top News Mirdita, un jam Joy Malcia dhe ky është programi Breaking. Do të jemi edhe sot për rreth 3 orë live me zhvillimet më kryesore. Do ta nisim nga gjyqësori, do të flasim për një lajm që ka qarkulluar se i takon kërcënimit të një prokurori dhe të familjes së tij. Për këtë do të diskutojmë me avokatin Edmond Petraj. Avokat, shumë faleminderit që jemi ne. Përshëndetje. Ndërkohë, përpara se të fillojmë bisedën, avokat, më lejo të lidhem edhe me kolegen Alketa Shaba, e cila do të na jap të dhënat më të fundit se çfarë ka ndodhur me rastin. Alketa, të përshëndes, cilat janë detajet e kësaj, po themi, ndodhje që është publikuar në media? Po të gjoj të përshëndes, në fakt kriju i prokurisë posaçme antikorrupsion Altin Dumani, ditë në sot me ka patur një takim, ka qenë pjesë një takime pra një nisme dialogu me institucioneve dhe aktorëve të politikë bërës, bëtë fjallë pra për IDE Morning Briefing, organizuar nga institucioni, nga Instituti për Demokraci dhe Ndërmjetësim, aty ku në tryezën pra e bisedimeve ka thënë, pra ka folur pikërisht për kërcënime që vinë nga krimi i organizuar, zoti Dumani pra kriju i SPAK ka thënë konkretisht, është bërë një pyetje nëse ndjen pra prokuror rolet e prokurisë posaçme antikorrupsion më të kërcënuar nga politika apo nga krimi organizuar. Zoti Dumani është shprehur se kërcënimet kanë ardhur në rritje, po themi, nga ana e krimit të organizuar, por se prokurorët janë të përgatitur, po themi, për çdo rast. Ai konkretisht ka thënë se më shqetëson kërcënimi nga krimi organizuar, jo kërcënimi nga politika. Ne kemi bërë llogari edhe të mos kthehemi, sepse kjo është detyra jonë të hetojmë. Prokurorët janë imun, janë të gjithë të përgatitur që ti përballojnë këtë situatë, por në fund të fundit e kemi vetë këtë detyrë. Në fakt një rast i kërcënimit të prokurorëve siç dihet Joy dhe ne e kemi raportuar, ka qenë pikërisht kërcënimi i prokurores Doloreza Musabelli, e cila doli pas dëshmisë së Artan Tafanit, një person i cili u arrestua pak muaj më parë, i cili u bë i, po themi, i penduar i drejtësisë dhe rëfeu se grupi i Lajert Haxhiut kishte planifikuar të eliminonte pikërisht prokuroren Doloreza Musabelli për shkak se kjo i fundit kërkoi dënim për jetë për dy shokët e Lajert Haxhiut, konkretisht për Rgjes Vilbinin dhe Anterio Kaloshin, ndërkohë që nga ana tjetër zoti Dumani ditën e sotme u ndal edhe në disa çështje të tjera, një prej të cilave ka të bëjë dhe me hetimet për zyrtar të lartë, duke thënë se prokuroria posaçme antikorrupsion do të kryej hetimet, do të ngrej akuzë ndaj çdo zyrtari pavarësisht pushtetit apo lidhjeve. Një problematik tjetër, po themi, apo një kritik që kishte zoti Dumani ditën e sotme kishte të bënte pikërisht edhe ishte prandaj institucioneve, duke thënë se ka rënë numri i kallëzimeve në 40%, ka një numër prej 40% të kallëzimeve nga institucionet, pra ka një rënje, tatim 0 kallëzime, dogan 0, a ka apo jo, thot zoti Dumani, korrupsion aty. Vetëm kontrolli i lartë i shtetit her pas here depoziton kallëzimin në prokurinë e posaçme antikorrupsion, patjetër që edhe policia e shtetit për detyrë e gjithë institucioni është të luftojë korrupcionin, ndërkohë që u ndalë dhe tek, po themi, kallëzimet e regjistruara në prokurinë e posaçme antikorrupsion për gjatë vitit të kaluar, për gjatë vitit 2023, ku tha se janë bërë më shumë kallëzime sa për 3 vite së bashku, dhe shtoi se duke qenë vëmend që ndaj raportimeve në media, kryen verifikimet tona dhe nga denoncimet që bëjnë politikanë të ndryshëm në media, kemi regjistruar rreth 67 procedime dhe ju përkasin korrupsionet abuzimeve me prokurimet. Ka qenë pikërisht kjo, po themi, fjala e kreut të SPAK ditën e sotme në këtë takim, ndërkohë që presim edhe një, po themi, një njoftim zyrtar nga ne prokurisë posaçme antikorrupsion për të zbardhur, po themi, takimin e ditës së sotme. E qartë, atë keta shumë faleminderit për të dhënat më të fundit. Mirë, lidhem me avokatin Edmond Petraj. Avokat, faleminderit edhe njerë, unë për njës diskutimin nga lajmet se mund të jetë kërcënuar një prokuror ose prokurore. Sa e rëndë është diçka e tillë për sistemin e drejtësisë? Ju përshëndes dhe një ditë mbarë. Joy, sigurisht është një lajm i cili të shokon. E para punës njërë që kemi të bëjmë me një agresivitet përsa i për portit të vërtetësisë, e cila edhe të pritshme janë këto lloj kërcënimesh, por marrëdhënia për të cilën flitet apo rastet për të cilat flitet janë thjesht lehtësisht të identifikueshme. Kështu që mënyra se si e shprehu sot zoti Dumani për sa i përket raportit të tia që në përballjen me kërcënime dhe tjera, këto priten. Këto nuk është se nuk janë të pritshme, por mendoj që duhet të ketë më shumë masa kontrolluese përsa i përket edhe raportit nga vinë këto kërcënime, si vinë dhe forma
si veprohet. Kështu që unë më shikoj në aspektin që duhet më tepër pasur kujdes, por që të gjithë janë të rrezikuar, nuk është se është vetëm prokuroria, edhe gjyqësori është i kërcënuar, edhe deri avokatët janë të kërcënuar. Kështu që nuk është rastësishme. Megjithatë prokurorët janë pak më shumë avokat për shkak se kanë dhe punë hetimore në mes apo jo. Patjetër, shiko. Asnjë gjë nuk sjell një kërcënim. Ëh. Edhe një gjë. Vetëm sa vërteton dyshimin e organit akuzës. Kërcënimet nuk është se janë zgjidhje, por përballja me drejtësinë për ato prova të cilat duhet të japin përgjigje dhe për ato gjëra të cilat ata nuk ekzistojnë. Pra mundësit i kanë zero për të mbrojtur. Kështu që raporti për të vërtetuar një kërcënim është fare e thjesht, fare e lehtë, sidomos aq më tepër që sot janë të gjithë mekanizmat. Por mendoj që në përgjithësi këto pjesa e kërcënimeve, thirrje telefonike, mesazhet në çdo lloj aplikacioni, mendoj që duhet të ashpërsohet ligji dhe duhet të jetë edhe me dënim penal, heqë lirie, por duhet jetë edhe me masë me gjob, e cila ta preki dhe në fund fundit që këtu fillon, në qofë se një person i cili ndëshkohet edhe me burgim, po edhe me gjob, gjithsesi fillon edhe frenohet. Pasaj varet edhe nga vinë thirjet telefonike. Avokat, është menduar sa duhet për sigurinë e magistratëve? Nuk e dëgjova? Është menduar sa duhet për sigurinë e magistratëve? Nuk mendoj se ka ndonjë lloj zgjidhje apo të menduarit, të cilët e kanë menduar që do të kenë kërcënime, do të kenë këto, por që të marrin masa konkrete dhe të bëhet edhe një ligj i posaçëm apo sa fa dhe një rishikim i kodit penal, nuk besoj se e kanë. Shikoj, kjo nuk ndodh vetëm me prokurorët, kjo ndodh edhe me qytetarët e thjeshtë. Ona që gjatë në një fazë të caktuar të një bashkëpunimi apo një bashkëtese apo të një lloj marrëdhënie të ngushtë arrinë momente që fillojnë kërcënojnë edhe njëri tjetrin. Nuk është vetëm te prokurorët kjo. Problemi është që duhet parë edhe më gjerë që duhet marrin fund këto lloj. Në fund fundit çdo njeri është i lirë të mendojë dhe të veprojë si doj. Kështu që unë shikoj në aspektin që duhet të ashpërsohet ligji për sa i përket pjesës së kërcënimit. Okay. Ka institucione lizbatuese të cilat jemi përballë të vërtetës apo jo. Për shembull, di një rast në Durrës, të cilët pala kundërshtare, e cila është dëmtuar, nuk lejon asnjë avokat i cili të marrë dhe të përfaqësojë një subjekt i cili ka kryer veprën penale. Pra fillon edhe penalizon edhe me një të drejtë të mbrojtur që jap kushtetuta dhe ligji. Kështu që këto gjëra ndodhin. Problemi është që institucionet ligjbatuese janë ato të cilat duhen vënë lëvizje dhe duhen njoftuar për raste të tilla. Policia sidomos duhet vinë lëvizje më njëherë, mos i marrë thjesht se policia prandaj ja ushtriva edhe pak më gjë, nuk ndalova vetëm tek pjesa e spakut. Sepse kjo është kthyer në mod që kur guxohet të merret një prokuror ai i spakut apo që të niset një mesazh prokurori të strukturës posaçme i cili konsiderohet si personazhi më i mbrojtur sot për sot dhe më i kontrolluar në të gjitha lëvizjet, që mund të më pritet për një qytetar i cili mund të ketë edhe problematika. Tome, këtu e kisha mendimin që ky ligj duhet parë dhe këto kërcënime të cilat dhe vinë, normalisht janë të pritshme sepse tregon që ka lëvizje institucioni akuzës i cili bësh duke kryer një detyrë të cilën ja jep edhe kushtetuta. Nuk është, shiko, këta e marrin me, në përgjithësi, qytetarët e marrin me OI, kur ndodhë një rast apo një vepër penale dhe kur organi akuzës fillon dhe një procedim për dikë. Apo një që heton një rast. Fund fundit, organi akuzës ngre dyshimin në jeti a i cili do të balafaqosh me organin akuzës për marrëdhënien me ligjin, dhe marrëdhënien se si e keti procedurën për bal ligjin. Kështu që këtu e shikoj. Okej. Ndërko, avokat, se i takon politikës dhe drejtësis, beson se ka ndikime të palishme ende, a është amortizuar disi kjo? Unë mendoj që sot që flasim, mendoj
Ky është mendimi im. Po, opinioni juaj sigurisht. Nuk ka asnjë lloj ndikimi. Nuk ka asnjë lloj ndikimi dhe situata nuk është më si përpara që politika vepronte dhe ndërhynte për sa i përket rasteve të veçanta. Ju përjashtoni qoftë ndërhyrjet minimale? Nuk besoj se kam ndërhyrje. Nuk besoj dhe unë nuk dua ta besoj më këtë. Nuk dua ta besoj sepse eksperienca ime ka bërë që tashmë struktura e posaçme është gjithaj kontrolluar prej partnerit më të fuqishëm ndërkombëtar, është komplet e monitoruar dhe dosjet të gjitha janë të shënuara dhe të hetuara në kronologjisht për gjitha veprimet që kryen. Kështu që nuk besoj se kam më ndërhyrje nga politika për sa i përket nuk e besoj këtë mund tani dhe mund të ketë në rrogoz preferenca të cilat janë pashprehura, por unë nuk besoj se kam më ndërhyrje dhe jemi përballë kësaj situate. Okay, mirë avokat, ndrojmë pak temën e diskutimit dhe flasim gjithashtu për një vendim të ditëve të fundit që kishte të bënte me rastin e 21 janarit, gjykata e lartë vendosi që çështja të kaloj në kompetencë të SPAK-ut. Si e pe diçka të tillë dhe realisht çfarë pret të ndodhë në vijim? A mund të ketë diçka ndryshe tani që mund të hetoj SPAK-u në bazë të vendimit, ndërkohë që vetë SPAK-u kishte tendencë për ta refuzuar si dosje? Shikom, brenda procedurave struktura posaçme në formën se si është paraqitur kallëzimit, në atë formë ata logjikisht ashtu duhet do përfundonte. Por problemi nuk lidhet me tani që e ktheu dhe mori struktura e posaçme. Problemi është që besueshmëria. Besueshmëria tek struktura e posaçme është më e madhe se sa tek prokuroria e rrethit. Që për mendimin tim është shumë gabim. Nëse çështja do të kishte avancuar dhe do të ishin ngritur akuzat e duhura, veprat penale të duhura, kam përshtypjen që prokuroria e rrethit kishte gjithë kapacitetin e mundshëm që të vepronte një lloj si struktura e posaçme dhe derisa të vinte në momentin që dilin funksionar të lartë shtetror. Me fjalë, kjo është logjika të cilën duhet mbajtur në vëmendje. Pra unë nuk e shikoj ndonjë lloj arritje të madhe këtë për të cilën sepse unë e kam shprehur mendimin tim, ky është mendimi im. Ndërkohë ju keni pasur dhe avokatin dhe cili është marrë me këtë dosje. Po, ide e Beqirin. Ne shikojmë shumë i qëndroi asaj të cilën ka pasur humbje në kohë, që gjëra dosja mund të kishte avancuar dhe mund të ishte më e plot sot. Pra koha mund të ishte fituar më shumë. Sepse tani bazohen që të një indicie e Strasburgu. Strasburgu asnjë gjë nuk ka thënë më shumë. Po ta lexoni vendimin 40 fletës të Strasburgu. Janë thënë vetëm pretendimet e avokatëve gjatë seancave, janë hedhur aty, edhe pse ka qenë ai trupa gjykuese e cila e ka marrë në shqyrtim këtë si rast, por problemi është që hetimi i cili duhet bërë për atë dosje, po duhet bërë, tani me që kemi të bëjmë me personazhe të lartë shtetërorë, ata personazhe që të gjithë do të jenë pjesë e hetimit, sepse kemi të bëjmë me një krim shtetëror, ndërkohë që vendimi i Strasburgut thoshte që nuk ka hetim të plot. Ndërkohë që neve sot jemi në një kohë tjetër, ka kaluar shumë kohë dhe dosja që mendoj unë duhet të jetë e paplot. Janë prishur provat e vendit ngjarjes. Kemi personazhe të cilët nuk janë më, që kanë vdekur. Kemi personazhe të cilët janë gjykuar dhe janë dënuar. Mive, ka kaluar shumë kohë dhe ka rrjedhur shumë ujë. Tani ngelet vetëm të një audio përgjim, situata, ngelet edhe të pjesa e gëzhojës. Këto të dy element. Mendoj që vetë familjarët mund të kishin bërë këtë si akt ekspertimi më njanë, të ishte dhe i pjesëshëm dhe i transkriptuar dhe t'i vije në dispozicion strukturës posaçme. Nëse do ishe vendosur kjo, të garantoj që nuk do të kishe këthim të strukturës posaçme që do shpalte mos kompetencë. Edhe kjo si dosi, kjo është një element teknik të cilë mënyrën se si e shikoj unë. Kjo është... Por, avokat, është parë 21 janari si patate në nxehtë për të hedhur, po themi, në duart e tjetrit? Në kushtet që jemi, mua më duke tani sigur po eliminojnë kokat e kundërshtarë, me thënë troqë. Sepse
në fjesht një dosje shumë e vështirë për të vetuar. Duket dhe si mos pas ka shumë vitesh. Është jemi, është largësia, dhe të mendosh që pas dy ditësh, apo një ditë të cilën ndodhi ngjarja në vendngjarje, ka qenë vetëm një prokurore, dhe kanë qenë dhe pastruse dhe bashkisë Tiranës, të cilë pastronin bulevardin dhe mblidhin gzojat me fshes. Me fjenë ndërkohë që nuk ka qenë, sepse atere kemi pasur dhe një përplasje, në qofë se mbani mënd, ka qenë një përplasje midis strukturës prokurorisë dhe drejtorisë përgjithshme të policisë, e cila nuk ekzekutonte urdhër arrestet, në qofë se mbani mënd. Dhe atë ditë që kanë dalë urdhër arrestet, Berisha bënde konkluzion në vetë në kryeministri, që bënde mbledhje për rastin e protestës. Por që protesta do të, edhe pse kishin indicje që do të gjeneronte me dhunë, me fjalë, ajo doli jashtë kontrollit, mirë po unë lidhem të aspekti që kjo është një dosje shumë e vështirë dhe pritet që përfundimi politik i Sali Berishës me këtë dosje, pritet dhe përfundimi politik i Lulzim Bashës me këtë dosje. Por mund të kemi përfshirje dhe nga pjesa e pozitës së sotme, të cilat mund të ndërpresin dhe ata karrierën politike. Mund të kemi dhe personazhe të cilët kanë qenë opozitë në atë kohë, të cilët organizuan protestën dhe ajo nuk përmbajti ato parametrat dhe kërkesat e duhura, të cilat parashikonte një protestë. Dhe ka shumë gjëra të cilat do të preken. E para njërë që zinxhiri komandues, kush është zinxhiri komandues? Kemi presidentin, kemi kryetarin e kuvendit, kemi kryeministrin, kemi ministrin e brendshëm. Ky është zinxhiri, kemi edhe komandantin e gardës. Pra ky është zinxhiri komandues i logjikës së asaj dite. Tani çfarë ndodhi me këtë me këtë zinxhir komandues? I bie që të gjithë tani të kalojnë në pjesën e filtrit. Por vrasje, sepse tani nuk kemi vetëm më vrasje, nuk e di se si mund ta keni etiketuar, por jemi në kushtet që nuk jemi më në vrasje në pakujdesi. Ska vrasje në pakujdesi. Okay. Personat të vranë nuk ishin brenda rrethimit të kryeministrisë. Okay, ndërkohë, avokat ka patur... Ata pa tjetër që do të përbalëshin me një breshëri plumbash. Por ata ishin jashtë dhe personat dhe aq më tepër që Alex Nika, indjeri, nuk ka qenë në afër portës apo mund të ketë qenë. Ai ka qenë rreth 70 metra apo 100 metra në vijë ajrore nga dera e kryeministrisë. Dhe ai është kapur me një plumb në kokë i cili mund të ketë ardhur me rikoshet. Mendohet gjithmonë. Por që kjo do të ngelet pjesa e balistikës ajo të cilat do të vërtetojë dhe cilat janë armët. Okay. Dalin dhe problem armët, kush janë armët, kush është arma që goditi. Me i fjalla ty policia shkencore, cila duhet e këshenzirë për fundimin asaj këzhoje, që në Shqipëri, i bjetë ani që të kaloj një kalvar të jashtë zakonshëm kohor dhe vërtetësia, nuk ngellet më të pjesa kush e vrau Alex Nikën të ndjerin, por apo personat e tjerë. Problemi është që pse u dha urdhër që të goditeshin dhe për të përdoreshin pluma real, ndërkohë që mund të përdorej një formë tjetër e zbrapsjes së protestës. Çfarë do që të ndodhte, ne kemi parë edhe në Capitol Hill, në kur ndodhi pjesa e kohës së dy presidentëve, në të ndrimit të dy presidentëve, 2021-shin. Kuran brenda godinës. Dhe aty ishte totalisht ndaluar. Këta qytetarë nuk ishin brenda rrethimit të kryeministrisë. Kjo është një pozitë që do t'i rëndoj Berishës edhe Bashës. Ok, dhe pyetja e fundit është kjo, avokat. Pikpyetjet e gjithëve janë dhe për kush e dha urdhrin, apo jo. Dhe për këtë, Basha ka patur një intervistë në Zërin e Amerikës, ku ka thënë që nuk kam dhënë asnjë urdhër dhe nuk kam asgjë për të fshehur. Është kjo, po themi, një implikimi e eshtur se të dyja këto veprime i ka bërë Berisha? Kjo do të hequr si aludim. Problemi është se sa do që të thoj Basha, sa do të thoj Berisha, sa do që të thonë personazhe të tjerë, kjo do kaloj në hetim.
Pasaj, ja i audio përgjimi, i cili është marrë, që mua më duket shumë i mbytur, më duket shumë, sepse ai nuk është marrë me një diktofon me, në formës e si është marrë, problemi është që ajo do ketë probleme, do ketë probleme me, me pjesën e aktit ekspertimit asaj. Pra duhet të ketë një proces audit, do më thënë tjetë autentike, apo jo? Jo, por, unë ju tregoj edhe një element, në përgjithësi, mjeshtrat e audios, të cilët e hedhin në timeline, kërkojnë 4 nivellet e nivellet e zërit. Pra zëri, ndoshta i Berishës do hidhet në 4 nivele dhe do hidhet i maksimumit, pak në maksimumit, mesatari dhe i ulti. Pra, këto të katra balancojnë me audion që jemi në, që e ka në, në përgjim. Pra, kjo, kështu që çdo person i asaj ka audio kasete do të kaloj në, në filtrin e e marrjes së zërit, me fjetohidhe të zërit, dhe do vërtetohet që është ky që ka dhënë urdhrin apo s'është ky, dhe nëse do të merret si provë njërë, sepse kjo vërtet quhet si provë, provë, indicie, indicie, po problemi është a do merret apo jo, dhe a do jetë mundur që struktura e posaçme, është i patate shumë e nxehtë kjo në dorë të strukturës posaçme, kjo nuk është një dosje ka gjithjesht, kjo do një grup prokurorës, do një grup specialistësh, të mirëfillt ekspertash që ta hetoj këtë dosje. Nuk është ka jetë thjesht. Unë kështu e shikojmë në këndështrimin tim nga eksperienca ime. Sepse kemi pasur rastet të tila për pjesën e audios. E që? Kemi pasur rastet të tila të marrë nga qytetarë të zakonshëm. Por, kjo i kalon në shtrimit të, të ekspertizës shkencore. Dhe prandaj o them që një mjeshtër audio arrin të talloj kordat e komunikimit në, dhe kur hidhet në timeline. Ata ka një program specifik. Nuk janë këto programet klasiket që janë me Adobe Audition e Kullet Dita apo kështu, po janë ca programe specifik të audios, që edhe nëse kam bivendosje, janë ca këto programet shkencore të kriminalistikës, këto e pastrojnë zërin dhe e kthejnë gjendjen e mëparshme. Pra bëjnë një recover të asaj të gjithë situatës ku ka qenë pjesa e audios. E qartë. I thjesht ju futa në disa çështje teknike të cilat jo, pa problem, me interes janë dhe këto. Dhe kjo ishte logika. Ndërkohë që gjykata e lartë që e ktheu aty, mua nuk është se më ngro pjesa që do ta hetoj Prokuroria e Tiranës apo do ta hetoj struktura e posaçme. Mua më intereson që të zbardhet e vërteta, në fund fundit ata personat të cilët kanë kryer një vepër penale të ndëshkohen, por fundi politik i Sali Berishës, unë e kisha thënë dhëmë për para, dhe i bashës do të jetë nëse hapet dosje një senarit dhe do të klasifikohet si një krim shtetëror. E qërë. Që që këto ishte ajo pjesat të cilën mendoj që kështu e mendoj, nuk e di, kjo ngjelje gjithmonë për të parë në ditën në vazhdim, dhe sinqerisht shpresoj që të dalë e vërteta në shesh. Mirë, letë urojmë do të jetë shtu, avokat shumë faleminderit gjithë me ne, knejsi për erë. Knejsi. Mirë, shkojmë publicitet, kthehemi vetëm pas pak. E kthehemi në studio, mbetemi tek politika, do të diskutojmë një bisedë me kolegun gazetar analistin Flogert Muça nga Lexo Pigal. Flogert, shumë faleminderit që jemi ne. Përshëndes. Mirë, unë përnisë diskutimin nga 21 janari, do të flasim edhe më pas për marrëveshjen ose negociatën, ose dakordsin, çfarë do emri t'i vemë asaj që ndodhi mes së themelimit të Partisë Socialiste, por po nis nga 21 janari për shkak të një interviste që Basha dha për zërin e Amerikës, mohoi të ketë dhënë urdhra në 21 janar. Është ky një implikim i heshtur se fajin e ka doktori? Sipas ti gjithmonë. Djalli fshihet në detaje dhe Basha është dhe jurist dhe tek fjalia e tij ishte shumë e rëndësishme edhe fjala unë personalisht. Pra ai po ta dëgjoni, besoj shqiptarët e kanë dëgjuar intervistën, ai thotë unë personalisht nuk kam dhënë asnjë urdhër. Pra për tjerët u nuk mbaj pra, përgjigje. Si pjesë e qeverisë do duhet thoshte ne apo jo foli me unë. Pra ai duhet të fliste, ai duhet të fliste si pjesë e kabinetit qeveritar të asaj kohe dhe thoshte qeveria e Republikës së Shqipërisë në atë kohë nuk ka dhënë asnjë urdhër dhe strukturat e tjera si Garda Republikës e kështu me radh duhen hetuar dhe duhet parë çfarë mund të kenë bërë, por ne si kabinet qeveritar nuk kemi dhënë asnjë urdhër, sepse mbaj mend që
21 janar, Lulzim Basha më duket ose 21 ose 28 rinte mbi kryeministri. Mm-hmm. Pra, kishte hyrë mbi godinën e kryeministrisë duke monitoruar situatën. Në këtë aspekt sigurisht që lë një nën tekst, lë një debat hapur, jep një mesazh. Unë shpesh në këtë studio, por dhe në studio tjera kam thënë që në qofë se Lulzim Basha realisht do të fitoj besushmëri dhe të bëj luftë me elefantët e mëdhej, duhet na marrin e gazetarëve, të shkojmë te Spaku dhe thotë unë çfarë di për incidentin e janarit, do ta them. Mm-hmm. Dhe me që deri dje ka patur justifikimin që Spaku nuk e kishte si çështje 21 janarin, sot e ka. Sot e ka me urdhër gjykatës lartë. Dhe Lulzim Basha mund të shkoj dhe mund të deponoj edhe vullnetarisht për 21 janarin e famshëm, me që është i qetë që vetë personalisht nuk ka dhënë asnjë urdhër për qelluar mbi njerëzit. Ndërkohë, Floger, marja nën kompetencë nga Spaku e kësaj çështje, beson se do të sjellë diçka ndryshe apo mbetemi tek vështirësitë e hetimit, anën e vështirë procedurale e kështu me radhë? Kam dëgjuar Gjoj shumë deklarata, shumë fakte gazetarë me njerëz që janë burimi i parë informacioni kështu me radhë, që nuk flitet për mungesë provash sepse thuhet që përpara se të fshihej serveri janë marr pamjet filmike e kështu me radhë. Pra duket që për vetë faktin që është mbyllur ashtu si është mbyllur dhe kishte një betejë dhe një ngërç për t'u hapur, duket se interesat kanë qenë shumë të mëdha që kjo çështje të mos rihapi. Mm-hmm. Por nëse do rihapet, do dalin prova dhe do shkojnë fajtorët përpara drejtësisë, do ishte një lajm i mirë sepse në Shqipëri më në fund dënohet dhe krimi shtetëror dhe drejtësia merr një besueshmëri shumë më të lartë. Por dhe në rastin kur mund të dështojë në kuptimin që të gjendën prova dhe fakte që shkojnë bandën e të akuzuarve ata që kanë dhënë urdhrin, gjithsesi fakti që kjo çështje hetohet nga SPAK, nga institucionet e drejtësisë së reformuar tani më, është sërish një lajm i mirë sepse në finale ky është thelbi. Çdo çështje e madhe e cila ka shënuar historinë e Shqipërisë për keq në këtë rast, duhet që të kaloj filtrin e kësaj drejtësisë së re që kemi, e cila sigurisht që nuk është ideale, por është shumë më mirë nga që kemi parë deri më sot, dhe unë uroj që të paktën të bëhet hetim rigoros, serios dhe i pandikuar. Ka plot raste në botë për krim apo për politikan, për kriminal apo për politikan, të cilat kanë dështuar t'ju gjendën prova, fjala vjen. Dhe kjo nuk është fundi i botës, por fati i mirë është që duhet hetuar nga ky institucion. Vetëm ky institucion tani më në Shqipëri është ai i cili jep një verdikt final dhe ne e kemi njohur dhe e kemi certifikuar si të besueshëm. Urojmë që të mos na zhgënjej në profesionalizmin e tij. Mm-hmm. Pastaj del apo nuk del prova, se kanë kaluar shumë vite, se janë kujdesur të fshihen provat, se janë kujdesur këtu të ne janë kujdesur të fshihen edhe persona për gërdecin, për shembull, kur kanë tentuar të flasin. Vdiste ai shkreti duke bërë gjah në Korç, Trebicka i ndjer e kështu me radhë. Pra ne çfarë nuk kemi parë këtu kundër atyre që kanë informacion, por uroj që kësaj çështje të shkohet deri në fund dhe uroj gjendën fajtorët, ë, mm-hmm, urdhëruesit. Por edhe po nuk u gjetën ato, bëhet një tim i mirëfillt për të kuptuar se si ndodhi ajo ditë. Një gjë ama dihet. Mm-hmm. Fakti që Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut, pra Gjykata e Strasburgut, e ka cilësuar si krim shtetëror të pasbardhur, tregon një gjë, që atë ditë nuk ka pasur gru shteti, por atë ditë ka vrarë shteti. Dhe këtë e thot Gjykata Europiane e Drejtave të Njeriut, a Gjykata e Strasburgut, tek e cila Sali Berisha thot që pasi të mbyllë gjitha hallkat e gjyqësorit, tu ndoj drejtohem edhe asajt në gjyqin ndaj meje, pra që e beson. Dhe ajo që doktori beson me gojën e ti, thot që nuk ka qenë gru shteti, por ka qenë një vrasje nga shteti, një krim shtetëror. Dërgo, po pjesa tjetër, Floger, duhet ketë një jetim organizimi i protestës, sepse kishte dhe element dhune. Kjo përmëndet, po themi, si argumenti palës tjetër. Kam parë Gjoj që ka një tentativ për të paralelizuar arrestimet që u bën në Capitol Hill, ku janë dënuar dhe me burg ata që kanë hyrë në Capitol Hill,
me 21 janari. Tani unë s'dua të jem teknik, por do e them shumë si është çfarë ndos. Në momentin që ti si protestues, si e jashtë gardit institucionit dhe mund përdorësh mjete të dhunshme si shkopinja, ku diun se çfarë, ti merr si kundër përgjigje të njëjtën fuqi proporcionale shtytse. Pra të godet me shkop qytetari e godet me shkop gome ti policie kështu me radhë. Në momentin që preket institucioni, është ligji gardës, kjo nuk po e them unë, ti e paralajmëron duke e thirrur dhe duke qelluar në ajër. Në momentin që hyet, tentohet të hyet në objekt, ti e neutralizon, pra e plagos, nuk e asgjëson. Në momentin që agresori po prek dhe i kërcënon jetën subjektit, dhe subjektin në këtë rast është titullari, pra kryeministrit, ti e asgjëson, e vret. Tani më thuajti mua kush nga ata që ishin bulevard, po i kërcënonin jetën Sali Berishës dhe duheshe marr akti i fundit i asgjësimit tyre, i vrasjes tyre. Këta që u vran, nuk u vran duke prekur murin e kryeministrisë apo duke shpërthyer derën. U vran në bulevard, ndërkohë që kur janë zhvilluar protesta nga Basha dhe nga Berisha, dyert janë blinduar, është gjuajtur me gur, me flakadan, me ato shigjeta kështu si helmeta, ku diun se çfarë, dhe jo vetëm që nuk është vrarë njëri, edhe pse po cënohesh objekti, por asë nuk është plagosur njëri me armë. Pra, duhet kemi parasysh ka, kur cënohet sub objekti, që është godina, institucioni, ti e neutralizon, e plagos, e ndalon, kur të cënohet siguria fizike dhe jeta e subjektit, që është titullar institucionit, atëherë ti asgjëson. Sali Berisha nuk ishte te dera e kryeministrisë ose aty te aeroporta e Hekurit ku u vra i xhaxhi me duar në xhep para me pas. Nuk ishte Sali Berisha dhe ky nuk është se kishte një thik që po shkonte t'ia ngulte larg çon doktorit. Okej, pra ka dhun shproporcionale. Eksakt, pra ka një lloj proporcionaliteti dhe ka një protokoll garda kur qëllon, kur neutralizon dhe kur asgjëson. Asgjëson kur cënohet subjekti që është kryeministri, plagos, parandalon kur është kurcënohet objekti që është godina e kryeministrisë, institucioni dhe çdo institucion tjetër. Në rastet në fjalë nuk është cënuar as objekti, as subjekti në kuptimin që ata të katër që u vran nuk ishin agresor. Okay. Mund të ishte plagosur dikush tjetër dhe mund të bënte sens po. Ata që futën makinën brenda për shembull, ndonjëri prej tyre dhe mund të ishte plagosur për të parandaluar hyrjen tek objekti, tek subjekti, tek doktori. Por nuk kishte një till. Kështu që mjafton të komunikosh me një njeri të gardës Republikës që njeh këtë protokoll dhe ne kemi njerëz në gardë se njohim gjithë që punojnë kështu me radhë dhe ata thonë që ka rregullore fare të thjeshtë. Subjekti është ai i cili po u cënua, ti je i asgjësuar. Të gjitha të tjerat janë të papranueshme. Në këtë kuptim patjetër më lehtë hetohet dhe në detaj dhe organizimi, se ndoshta kanë pasur edhe organizatorit një plan që nuk u vund zbatim që mund tishte gru shteti, letë hetohet dhe aji, nuk jam unë për të mos u hetuar, por ka një rend gjërash, kemi 4 vrarë, kjo është e para, dhe jeta e një e humbur e një individi nuk mund të krahasohet me asgjë tjetër. Në këtë kuptim, unë them që është kaq e rëndësishme kjo, goditja e krimit shtetëror dhe fakti që e kanë cilësuar si krim shtetëror, e zbe dhe ul mundësinë e një grushti shtetit të mundshëm nga ana e organizatorëve në 21 janar 2011-s. Në kohë flokër, plasim pak për dakordsin, për komisionet etimore, mes rithemelimit dhe partisë socialiste. Kush fiton dhe kush humb nga kjo marrëveshje? Dhe a është inkurajuese fakti që mund të kemi normalitet në parlament? Tani, po tentohet të krijohet ideja që më në fund opozita e Sali Berishës e zbythi Edi Ramën, Edi Rama u tërhoq, i dha komisionet dhe këta po kthehen në parlament. Ç'është e vërteta, opozita rithemelimi nuk ka fituar asgjë, fatkeqësisht. Por ishte e vetmja mënyrë se si ata të dilnin nga bojkoti ku kishin hyrë. Pra, ata sot kanë marrë dy komisione, por i kanë marrë të dy komisione me rregulloren e re të komisioneve që ka miratuar Partia Socialiste e Shqipërisë. Kanë marrë dy komisione, njëri prej cilëve është duke u hetuar nga SPAKU, që është sterilizimi, dhe tjetri është për sistemin TIMSS.
Nga ana tjetër, Edi Rama nuk ka humbur absolutisht asgjë përveç se ka fituar në një farë mënyre stabilitetin në parlament, në jetën institucionale. E kishte në dorë ç'është e vërteta që të mos ia jep të këtë lojtar Sali Berishës, ta linte jashtë. Mirë po, Sali Berisha i ka shkuar në një farë mënyre me anë të Gazbardhit duke ju lutur. Për sa kohë ti shkon dhe i thua, do të sjell edhe një herë kërkesat për komisione hetimore me rregulloren tënde, siç do ti, vetëm ma jep të mundësi. Rama e ka bërë sepse në fakt edhe ligjërisht nuk ka që thotë, se a i ka thënë Rama sill objektin siç duhet me rregulloren e re dhe ne ti pranojmë. Po, a i e ka quar, i vetëmi i dorëzuar në këtë rast, është doktori, po gjithësi... Po për Ramën Flokert, është një thyerje e premtimit kjo që nuk negociojmë me nëngratat dhe përfaqësuesit e nëngratave? Tani, është një lloj thyerje e betimit, por duhet kemi parasysh që në qoftë se 35 deputet pa logo partije fare, çojnë atje një kërkesë për një komision hetimor, ja jep kushtetuta këtyre të drejtën që këta ta ngrenë këtë komisionin hetimor. Rama ka bërë ndryshimin e rregullores komisioneve dhe se ne kemi patur një ligj absurd në fakt dhe Gazbardhi vet ka thënë që ligji është shumë i mirë tani ky i riu dhe nuk ka çfarë bën. Pra Rama është i dënuar në këtë lloj rasti që ti thotë dhe Sali Berishës që hajde bëje komisionin hetimor. E dënon kushtetuta Edi Ramën. Po nga ana tjetër, mos mendo që Edi Ramës nuk i shijon fakti që e shes Sali Berishën në këtë derexhe, që shkon dhe i lutet me anë të gazit, na jep dy komisione, që ne dëvim parlament, se ne kemi ngelur në rrugë dhe ne nuk kemi asnjë argument që dalim nga bojkoti, se ju duhet një kartë, më gjoj. Kanë bërë luftë gjithë të muaj me Tymuse, me Bilbila, me Flakadan e kështu me radhë, dhe ju duhet një argument për të thënë që ne fituam diçka dhe nuk u dorëzuam ose nuk e shkuam me kokën ulur në parlament. Dhe Rama me sa duket, duke parë gjithë skarkjerën politike, ka thënë, ore, unë me Sali Berishën për balë, e kam fitoren të garantuar. Kështu që unë nuk po e shkel betimin tim duke thënë nuk, që do bashkëpunoj me nëngratën, nuk po bashkëpunoj me të sepse janë 35 deputet dhe ma detyron kushtetuta. Në këtë aspekt, bujrum letvi, se të fundje fundit, qëfar më shkakton mua kjo? Kosto? Asnjë. Po përfitime, stabilitet, qetësi institucionale, letvi. Po dhe doktori ishte e vetë një rrugë për dalë gjoj, se këta e kanë provuar bojkotin. E kanë provuar bojkotin, kanë dërzuar mandatet, e kanë provuar bojkotin, kanë refuzuar zgjedhjet lokale, dhe kanë përfunduar si që ne i shohim sot. Në këtë aspekt, doktori... I humbur i madh është Basha, Flokert? Basha është i humbur i madh sepse edhe aty ku kishte shpresa që mund t'i dueshin numrat e ti Ramës, edhe aty humbi, ra. Pra numrat e Bashës nuk mjaftojnë për të bërë as amnistin penale. Pra nuk mjaftojnë 74 ka Rama, 7 ka Luli, bëjnë 81, duen 84, nuk bëhen. Pra, në këtë kuptim, Basha ka humbur fuqinë e kingmakerit. Deri në momentin që kishte mbi 10 deputet, ose 10 deputet, Basha ishte i domosdoshëm në kuptimin që 74 dhe 10 luli, 84 për ato ligje dhe reforma që kërkonin 3/5. Në momentin që i ka rënë fuqia në numrat e parlamentit, në deputet, eventualisht i ka ikur dhe fuqia faktorizuese, pra nuk ka më valencë as në parlament, nuk ka më fuqi, nuk i duhet as kujt, nuk i duhet Ramës, sepse 7 deputetet e lulit nuk e qënë asë gjëkundi. Kështu që në këtë aspekt, Basha është kartë e djegur. Dhe në optikën e zgjedhjeve të ardhshme, Flokert, çfarë mund bëj Basha? Mund të luftoj vetëm për të zgjeruar këtë pozitën e kingmakerit? A mbetet ky objektivi më realist për të? Eksaktësisht. Nuk do doja të bije dakord me ty, por është eksaktësisht kjo që sapo thatë. Pra, i vetmi qëllimi i Lulzim Bashës është që të krijoj një grup parlamentar... Pra, tjetë paka shumë si Ilir Meta i 2005-ës e mvijim. Të krijoj një grup parlamentar, pra që duhen mbi 5-6 deputet diçka e tillë, dhe
të lutët pastaj që grupi i tij parlamentar ose numri i tij deputetëve të jetë i nevojshëm kur Rama do të bëjë një reformë që kërkon 92/3, mbi 94 vota, ose nëse Rama merr më pak kur Ramës i duhen 84 vota. Pra syti ka nëse por jo nuk mund të bëjë Rama 9-70 apo jo, se përmendet vetëm dy rastet. Domethënë unë kam parë unë që të mos hedhim fallin e asaj që ndodh në opozitë dhe të mos paragjykohemi kur themi që Sali Berisha ka alternativa ata që humbin 2013-ën, Flamurin, Tritanin, Aldon, ku di unë, gjithë këta humbësit e 2013-ës. Unë po të them vetëm shifrat e zgjedhjeve të fundit dhe shifrat e sondazheve që bëhen nga kompani shumë serioze. Okay. Dhe në çdo rast Rama jo nuk bie mbi 70, por Rama është mbi 84 në sondazhet që unë kam parë. Pra okay. Rama kalon 3-5-tat dhe fakti që Rama sot ju është vërsulur të tive në thonjza, duke ju thënë mos bini në vetë nga si po organizohuni, është që të mos bjeri nga 84, kam përshtypjen unë, jo okay. nga 74, se 74 është fakt. Oke, okay. Flokirë, shumë valim dhe e gjishe me ne, knajsi. Ishte knajsi, ju përshëndes. Mirëmiq, do të ecim atëherë, ndjekim një event të kryebashkiakut Velje. Sot jemi në Buzlanës për të shtuar sa më shumë kalorit dhe një mozaik të rrush të llojeve të mbushur. Dhe ishte shumë kënaqësi që na bashkua sot edhe Fedora Mediani për ta treguar vetë se cilën vetë pembo. Ne në fakt mbollëm një pemë të kuqes, se Teo i ka shumë qef. Dhe i vëmë edhe një emër, që ja vëmë emrin? Aldora. Aldora, sepse ne kemi kombinuar dy emrat tanë bashkë, ne jemi shumë të mbukur fakt që i shtojmë një pemë qytetit tonë. Na pëlqen shumë të dalim, ta shijojmë. Unë jam lindur, arritur në Tiranë, Teo gjithashtu. Që për ne është gjithmonë nder dhe kënaqësi të bashkohemi çdo lloj nismi që vetëm përmirëson jetën. Dje kaluam shumë mirë me ditën e verës edhe më pëlqeu shumë që njerëzit e shijuan Tiranën sikur më përpara, të gjelbruar, të lulëzuar, duke filluar nga liçeni i Farkës te qendri i Tiranës, parku Rinia, gjithë hapësirat e dy brigjeve të lanës. Po ndonjëherë harrojmë që duhet punuar për ditë për t'ia mbritur asaj ditë. Pra për të pasur një qytet që sot ka mbi 1 milion e ca pemtreja, duhet mbjell nga disa qindra çdo ditë. Kështu që nuk do humbasim kohë, që të kemi një ditë vere vitin tjetër edhe më të gjelbruar dhe një Tiranë me më shumë oksigjen, e fillojmë punën që sot. Edhe do shfrytëzojmë çdo ditë derisa të le të themi toka të jetë e përshtatshme për mbjellje, pra sa të ketë shira dhe të ketë mjaftueshëm lagështirë që të jetë ambienti i adapt, do shfrytëzojmë çdo ditë për të mbjellë qindra pemë tjera e për të siguruar që edhe këtë vit e kalojmë atë nivelin e 150.000 pemëve në vit që ka qenë le të themi targeti për të mundësuar që totalin ne deri në 2030-ën kemi mbjell 2 milion pemë në Tiranë. E di që shumë kollaj, gjykosh dikë që mbjell pemë. Gjykosh Teon, gjykosh Fedorën, gjykosh çunat dhe gocat fantastik Besnik Sykjes, se kur je në divan çdo gjë duket shumë e lehtë. Edhe shumë kollaj të jesh cinik kur je në karrige dhe je
përpara internetit për t'i dhënë mend gjithë dynjas. Të marrësh lopatën është një çik më vështirë, se do të thotë që dikush çohet me një mision për qytetin, nëse misionet më përpara ishin të merri armët në dorë të mbrojë këtë vend sot e mbrojnë vetëm duke lulzuar, duke bërë më të begat, edhe më të gjelbër. Kështu duhet të falenderoj kur i thonë se shprehjes të madhe të vogël nga Teo, edhe Fjodora, tek çuna dhe gozat fantastik të Besnikësukjes që kanë sot një shkollë të re, edhe që besoj që përveç se janë nxënës të mirë, janë dhe qytetar të mirë. Diferenca është një nxënës i mirë shkon në shkollë 8-2, merr nota 10 dhe mbaron punën dhe shkon në shtëpi. Një qytetar i mirë del ditë pushimi, siç janë çuna dhe gozat të Besnikësukjes, për të dhënë një kontribut edhe për të lënë një shenjë në qytet. Imagjino, Teo do rritet gjithmonë derisa të bëhet 100 vjeç, me pemën e tij që gjithashtu do bëhet 100 vjeç, pra do rriten bashkë dhe do mbajnë ritmin e këtij qyteti pavarësisht se kush e drejton punën e qytetit. Dhe nëse secili do kishte mundësi të thoshte që unë e lash një shenjë. Ai di që janë disa tiranës, Tiranë si Fjodora që thotë le rrit këtu, siç ka dhe të tjerë që mund të kenë ardhur sot në Tiranë, se çdo ditë vijnë nga 40-50 vjet veta të rinj dhe regjistrohen dhe fillojnë jetën e tyre në Tiranë. Kështu që nuk ka rëndësi nëse ke një jetë apo nëse ke një orë që ke ardhur në Tiranë, secili mund të lërë një shenjë. Kështu që ftesa për gjithë qytetarët nga unë, nga Egla, gjithë skuadra jonë e bashkisë është lini një shenjë. Mund të jetë një pemë në oborin tuaj, në lagjën tuaj, në një nga ambientet publike, për shumë prej kompanive që kanë ato parate marketingut, një spot për 30 sekonda e harrojnë gjithë. Ama një pemë që do jetë tu 30-40 vitet e ardhshme, do jetë një kontribut për gjithë. Kështu që secili sipas mundësive, edhe kemi edhe le të themi dy javët e fundit të marsit, plus edhe çfarë mundemi nga prilli nëse do ketë shira, që ne vërtet kapim këtë target që kemi vënë vetes për 150.000 pemë Tiranë në këtë sezon, dhe ta vazhdojmë çdo vit deri në 2030 që të plotësojmë atë që ka qenë ambicia jonë e skuadrës sonë për të pasur 2 milion pemë Tiranë deri në vitin 2030. Kur e shikon duket si gjë e vogël, 5 pemë këtu, 5 pemë atje, kur bëhet për ditë dhe nga qindra njerëz, atëherë rezultati është ky që kemi sot, një Tiranë shumë herë më gjelbëruar, edhe pse e mira s'ka fund, duhet të vazhdojmë për ditë. Shumë faleminderit Teo. Urej shumë sukses. Dhe shumë faleminderit Egla Fjodora dhe gjithë dashamirësit e tjerë. Faleminderit. Mi kthehemi në studio të diskutojmë se i takon shqiptarëve në Greqi do të kemi një komunikim direkt me kolegun gazetar Edmond Guri. Edmond, shumë faleminderit që jemi ne. Përshëndetje Atina dhe faleminderit ftesën. Mirë, unë nuk të dëgjoj mirë, nuk e di nëse është problemi i kufjes time apo i mikrofonit. Megjithatë, të përgëzoj Edmond se i takon themelimit të diasporës shqiptare në Greqi. Ju më keni shkruar që është një numër i madhër shoqatash dhe organizatash. Kemi të bëjmë me një bashkim të këtyre faktorëve? Si që the edhe ti, është më në fund, mas 3 dekadash në Greqi, shqiptarë në Greqi, me gjithë dopsit dhe përparsit e tyre dhe atë që ata e shikojnë si një nevoj të të mëzor me kërësisht të kërkesës kohës, kemi kaluar tashmë në një bashkëpunim të ngushtë me shumë faktorë të Komitetit Shqiptar në Greqi, me organizata, shoqata dhe grupime të nivelit parë, të nivelit dytë, të qëstrinë në gjithë Greqinë, kalimin e përfaqësimit të shqiptarëve në nivelin e tretë, që është një konfederatë të thënë më thjesht në Shqip, por që realisht është quajtur diaspora shqiptare e Greqisë, sepse përfshin të gjitha ata elementë që përbëjnë diasporën. Sepse Greqia tashmë nuk flas më për emigracion, pra termi emigracion duhet këtë kalohet edhe pse ka shumë probleme, por kemi diaspora sepse kemi tre breza dhe kryejmë brezi katërt që ndinin në Greqi. Ndërkohë, bon, çfarë do të presim ndryshe nga ky bashkim konfederativ, me që do ta quajmë si të tillë? Si që the, është përbërja e këti grupimi, janë element individ të spikatur në fushën të dushme, në fushën të dushme të ekonomike, sociale dhe politike, pse jo në Greqi, dhe grupimet që kanë një aktivitet të shkëlqyer, shumë të dalushme në fushën të dushme të kulturës, të integrimit në të gjurësis, të rrëtës identitet të kombëtar, dhe aq më tepër të elementëve kryesore të cilët kanë bënë me atë pjesë të shoqërisë shqiptare që jeton në Greqi, e cilë, të cilët janë studuar, kanë një postë dhe një pozitë në administratën greke apo dhe në të sektorët privat, për të fokusuar dhe orientuar problematikët që ka tashmë diaspora shqiptare në Greqi prej 3 dekadash dhe për të integruar sa më mirë në shoqërinë vendase, por me termin dhe kuptimin plot të integrimit dhe jo të asimilimit siç ka ndodhur deri tani. Pra, për të qenë pal e denj përballë faktorit vendas për të integruar shqiptarët dhe për të kërkuar ato
kërkesa dhe propozime që vinë si nevojë e problemeve që ka komuniteti tashmë në Greqi për të zgjidhur, siç janë çështjet akoma fatkeqësisht e gazimit, marrë në shëtsis, pensionet dhe shkullim problematike që janë bartur këtu e 30 vjetë. Ndërkohë, Edmond, se i takon organizimit shqiptarve janë disa qindra mi shqiptarë në Greqi, me gjitha të nuk kemi ende një organizim politik. Beson se mund të ketë dhe një formë të angazhimit politik, ndoshta përmes një lëvizje ose një partie politike, apo është e vështirë diçka e tillë? Për të pasur një forcë politike diçka e vështirë për momentin, por jo e pamundur, por ajo që një nga arsyet kryesore që ka qenë themelimi i diasporës është nevoja për të qenë prezent në kërkesat e kohës. Kur themi kërkesat e kohës, gjithmonë brenda kuadrit të diasporës, brenda kuadrit të integrimit shqiptar dhe problematikeve që ai hasë për ditë. Dhe thënë thjesht përmirësimi i cilësisë së jetës së emigrantëve, kthimi i dinjitetit të vend, qenia dinjitore përballë palës greke, sepse kemi vënë në kohët e fundit që ka një mungesë, domethënë se në profesionin e shqiptarëve në Greqi ka një mungesë në infiltrimin për problematikave dhe në diskutimin e tyre me palën greke, pra shpeshherë është vetë pala greke ajo që ose i konstaton ose i ndjek problemet dhe jo pala shqiptare do ta bënte këtë gjë. Kjo ka qenë, ta themi, nevoja kryesore. Ana tjetër pastaj është një pjesë që të paktën nga viti 2016 ka pasur një lëvizje dhe interes më të shtuar të politikës greke. Nga viti 2019 janë zhvilluar 3-4 parazgjedhje të ndryshme lokale, kombëtare dhe ato europiane. Interesi i politikës ka qenë gjithmonë më i madh, por ka qenë pavësia jonë si komunitet, pra si diasporë dhe si emigrant, pra në terma të ndryshëm, për të qenë të denjë, për të patur përfaqësuesit tanë në çdo në këto instanca që unë para përmenda. Mendoj që ka moment që ne si komunitet, si faktor në Greqi, duke infiltruar dhe patur figurat më të përshtatshme të cilët janë më kompetent për të qenë pjesë pse jo e pushtetit lokal, pse jo edhe aty qendror, përndryshe tashmë në Greqi thënë me shifra real, jetoj rreth 775.000 shtetas shqiptar, ku më shumë se 200 prej tyre kanë shtetësi greke, brezi parë, brezi dytë dhe kështu me radhë. Një pjesë tjetër është, pra më shumë se 50.000 dhe 60.000 kërkesa janë në shqyrtime sipër për shtetësinë greke, dhe kontingjenti tjetër, pjesa tjetër është janë shtetas shqiptar që janë me dokumenta të rregullta që jetojnë në Greqi. Pra e gjithë kjo pjesë duhet par shumë ndryshe, jo në atë termin primitiv që shikoj dhe sosa më themi në atë sensin folklorik për të festuar vetëm festet kombëtare apo për të bërë një aktivitet folklorik, jo se nuk është dëndë, shumë një mërpritur, por ne du të kalojmë të shumë është nevojë të mëzoshme për të qëndruar në lartësinë e duhur për ato të drejtë dhe për ato pika që neve gjykojmë se janë të drejta për të kërkuar dhe për të negocuar me palën greke dhe për të parashtruar si duhet. Dhe në këtë kontekst, kjo diaspor, prej kohë është ka filluar nismën e saj, ka zhvilluar disa takime shumë domethënëse që kam zgjuar interesin të shtetit shqiptar që do në Greqi, po edhe të opinionit në Greqi. Thënë kjo thjesht, takimi i suksesshëm, pra i takim zyrtar që nuk shëndodhën të kaluarën me kryetarin e opozitës Greqi, zotin Stefano Kacelaki, që një takim shumë domethënës, ishte caktuar një kohë fat kohor për arsye protokolli rreth 30 minuta, zgjati 1 orë gjysmë dhe kishte shumë interes sepse neve aty shkuam të përgatitur jo thjesht teorikisht, por praktikisht duke paraqitur statistika dhe të dhëna të sakta me qëllim që të informojë opozita për problematikat që ka shtetas shqiptar që jetojnë në Greqi. Nga ana tjetër, takimi i zhvilluar në parlamentin e Greqisë me pafaqësuesit të partisë së Pasokut, si dhe takimi me ministrin e emigracionit dhe zëmërisë e emigracionit, ku dhe t'ju prakin të problematikat, të cilat në vijim e sipër do të intensifikohen, do t'jenë më specifike dhe mënyrë më profesionale dhe një standart tjetër që do të paraqiten të autoritetet greke. Edmond, çfarë do të thotë ti je shqiptar në Greqi sot? Pyetje do më thënë se dhe pyetje vështirë për të përgjigjur. Shqiptarët do më thonë një i qenie njerëzore e cila fatkeqësisht të paktën nga mediat është goditur pamëshirshëm, ka krijuar një kohezion shumë negativ në opinionin publik. Fatmirësisht opinioni publik, edhe pse shpeshherë rrëmbehet nga lajmet inskenuara të pavërteta, edhe ato të vërteta sepse gjithmonë janë dy anë medaljes, duhet shumë fuqi, duhet shumë dinjitet, duhet shumë seriozitet, duhet shumë djerës balli që ne të ringrem
dinjitetin tonë, sepse kemi të reguar me fakte, që jo vetëm që kemi një fuqi të madhe, jo vetëm mundemi të ofrojmë, po i kemi ofruar ka shoqërie në shumë pika të delikatë të saj. Dhe them këtë, si që kanë thëmë vetë, politikanët më me famë në Greqi, ardhë që përtare në vitet 90, në fillim vitet 90 në Greqi, ku Greqia falimentoj, pra me ish kryeministri legendar Mitsotakis, i cili deklaroi ardhje e kraut të punës nga Shqipëria që një domethënie madhe, ardhja e valës dytë në vitin 97 kur Greqia ishte një krizë shumë të madhe, edhe pse ishte problem, sepse Shqipëria është në kaos, por ishte një ndim potencial shumë i madh për shqiptarët, pra e ndihmoi ekonominë greke me kraut të punës dhe kraut të specializuar punë, sado të duket disi kjo madhe po është vërtet, se shqiptarët kanë treguar që në çdo fushë të ekonomisë që ka punuar në Greqi kanë shkëlqyer, pra kanë qenë më të dhatuar, janë më të kërkuar aktualisht. Pastaj vjen etapa e tretë, ka qenë në vitin 2008-2009, ku Greqia ra në krizë ekonomike, një krizë e gjatë ekonomike, dhe aty të parat, si në çdo shoqëri, që goditën janë shtesat më delikate. Shtesat më delikate ishte emigrantët, ishte më të pambrojturit. Përpasoj, shqiptarët, që ishte kontingenti më i madh i huajve në Greqi, prekën direkt nga kriza ekonomike, ku aty pati një rënje, do me thënë se të numrit të emigrantëve shqiptarë që ishin në Greqi, nga 800.000, 900.000 që ishin 900.000 ndjes që ishin në atë periudhë, rreth 180.000 prej tyre u riadësuan në Shqipëri sipas statistikave zyrtare të instat, një pjesë tjetër pastaj ndaloi riadësimit e u adresua drejt Bashkimit Evropian në atë periudhë, filloi ndryshimi i kategorive të leje të qendrimit, duke u dhënë leje rezidentëve të afatgjat apo të shtetësve me shtetësi greke, i cili përmirësoi dhe lehtësoi këtë kontingjent, si u drejtua pasaj drejt Bashkimit Evropian. Aktualisht ka një ndalesë të kësaj pjese, por ajo që do të thonë se që vlen të theksojmë është fakti që me statistika shqiptarët kanë qenë kontingjenti i parë, kanë qenë të parët të cilët rikthyen realizet në Greqi, pra shitberin imobilare të posedit palushme, pasi aktualisht më shumë se 25-30% të gjithë totalit të shtetëve shqiptare që jetojnë në Greqi, posedojnë pronë të palushme sepse kanë zgjedhur Greqinë për të jetuar. Pika e dytë do të thënë se ndërkohë që vetë shtetësi grek të goditur nga them nga valën krizë ekonomike dhe të ndjenë një situatë shumë as pak të sigurt për kolapsin bankar që u vendosë Capital Control në atë periudhë, paratë e tyre i dorën jashtë. Kontingjenti më i madh që nuk lëvizito para ose i ladësoi që shtetet shqiptare, të cilët një pjesë e madhe nuk i preki ekonominë tyre, i mbajti në bankat greke, dhe i kontingjent që këto para i transferoi jashtë, në moment që kriza ekonomike mbas vitit 13-14 filloi të ndryshonte, i ri ktheu këto kapitale në Greqi. Dhe jo vetëm kaq, ushtrimët e duke u përfshinë çdo sferë të ekonomisë greke, dhe aktualisht kemi më shumë se 22.000 biznese, pra, të cilët janë ose direkt të shtetit shqiptar, ose janë me ortakërim me shtetin shqiptar. Kemi më shumë se 50.000 martesa të përbashkëta greko-shqiptare dhe në rritje e sipër, sepse këtu futen edhe martesat e atyre shtetit shqiptar që kanë fituar shtetin greke, të cilët kanë treguar që janë faktor domethënës në ekonominë apo në rritje në jetën dhe në rritje të përditshme të vendit ku jetojmë. Ndërkohë, dhe i pyetjet fundit, Edmond, sa i takon diskriminimit dhe integrimit të shqiptarëve. Mund të themi se shqiptarët janë sot plotësisht integruar dhe është zbutur, apo themi diskriminimi që ishte i tmerrshëm në vitet 90? Është kjo pikë që fatkeqësisht në Greqi, Greqia është një vend që ka një problem si shoqëri e saj, ka një problem që ka një pjesë e madhe shoqërisë është ende me mentalitet shumë të pavarur. Vjen keq e them këtë, por ky është një realitet i madh. Pse ku e bazoj këtë? E bazoj këtë fakt që Greqia është vend i vend në Bashkimin Evropian që ka shifra të frikshme, që janë dy shifrore të përqindjes lartë të ekstremit të djathtë, janë parti fashiste. Dhe kjo solli si pasoj organizatën kriminale terroriste që u dënua Agimi Art, partia Agimi Art, cili mban të paktën 16-17 vrasje të emigrantëve të huaj, ekzistenca e shumë partive të djathta që janë ende në parlament apo të pjesë të tillë, cilë është një shqetësim shumë i madh për shoqërinë vendase. Nga ana tjetër, shtetet shqiptare fatkeqësisht u pan si një objekt i lehtë për të goditur, për të përdorur si element për të prodhuar vota se të prodhonin vota. Kjo për fakti sepse ishte një viktimë e lehtë, u krijuar, më thash, u krijuar një kohezion negativ në shqiptarëve,
Dhe duhet këtë pjesë ne ta ndryshojmë. Ka qenë i dobët që shqiptar inekzistent dhe do psi e këtij vjet e fundit, sepse ka bërë një kthesë dhe ka një interes, por jo aq sa duhet, na mbetet në si faktor në kritik tashmë si diaspor, të ngrimë në nivelin e duhur, të themi që nuk jemi në ajo dele e shoqërisë, por përkundër se jemi pjesë e shëndetshme shoqërisë, jemi të gatshëm për të kontribuar, për të biseduar dhe më në fund të përmirëson ato padrejtësi që ne gjykojmë që na e bërë, dhe duke filluar nga çështja e ligjërimit, pra rinovim të leve të qëndrimit, dhënia shëtsis, si që do vënd tjetër të bashkimit Europian, pensionat dhe çdo problem tjetër, duke i zgjidhur dhe duke i parë jo thjesht si një sistem shqiptar, po si pjesë e pandarës së krizës ku jetojmë. E qartë, dhe të mund shumë falënderit dhe shumë suksese në iniciativën tuaj në avancimin e respektimit dhe zbatimit të drejtave të shqiptarëve në Greqi. Shumë falënderit dhe suksese. Ishte kënaqësi, ju jam shumë falënderues për ftesën. Kënaqësi edhe për ne. Mirëmiq, do të ecim më tej, do të flasim për një zhvillim në Britaninë e Madhe që sigurisht kur flitet për familjet mbretërore si në Shqipëri, por edhe në Londër dhe në gjithë Mbretërinë e Bashkuar, prodhohen vazhdimisht lajme të cilat zgjojnë kuriozitetin e publikut. Ka patur një lajm, një pikpyetje më saktë në gazetarët, të cilët kanë hedhur dyshimin se pse nuk është shfaqur në publik princesha e Walesit, Katerina, dhe e njohur më herët si Kate Middleton, përpara marrjes së titullit mbretëror, ose thënë ndryshe bashkëshortja e princit William. Për këtë çështje do të diskutojmë me Daniel Nikollën, që është aktivist në Londër, një shqiptar i integruar atje. Faleminderit shumë Daniel që jemi ne. Nuk e di nëse e kam Danielin në lidhje drejt për drejt. Do të presim vetëm pak çaste. Përshëndetje, Joy. Okej, siç e thash, ka qenë një lajm i cili ka trazuar median, po e kemi Daniel. Daniel, shumë faleminderit që jemi ne. Përshëndetje. Mirë, si jemi? Si që thash, lajmet e kësaj natyre, pra kur kanë të bëjnë me familjet mbretërore, për cilin vazhdimisht kuriozitetin e publiku. Çfarë ka ndodhur me Kate Middleton, Daniel? Si e kanë përshkruar mediat në Mbretërinë e Bashkuar? Po të gjojë, unë mendoj që e gjithë kjo sagë ka filluar që pas lajmërimit se mbretin rrasë pari në i familjes mbretërore, përkallon një smundje të kancerit, dhe ai vendosi që në fakt ta bëj publike atë për t'inkurajuar më tepër edhe njerëz të tjerë që vuajnë nga e njëjta smundje, edhe për ta bërë atë një temë në median britanike në mënyrë që të flitet më shumë dhe të kapet në sa më parë nga çdo person i cili vuan. Ajo më pas është ndjekur nga ky lajmi deri diku i mistershëm. E kemi vështirësi në komunikimin me Danielin, apo e kemi sërish? Po, Daniel, pati ndërprerje, ndjes. Ndjes, Joy, po. Është ndjekur nga kjo situata me princeshën Kate Middleton, e cila nuk është parë në publik që në fund të dhjetorit, që në ditën e kryshlindjeve, dhe si pas sigurisht lajmeve të para nga Pallati Mbretëror, ka qenë fakti se ajo ka pasur për të bërë një ndërhyrje, nuk ka qenë mirë nga ana shëndetësore, dhe i duhej një periudhë kohore larg vëmendjes medjave. Do u mendoj fakti që mbreti zgjodhi që ta bëj problematikën e tij publike dhe mediatike, dhe ruajtja e imazhit apo e situatës që po kalon nga familja e princit Williams dhe Kate Middleton, i ngriti dhe njëherë mediat britanike për të kuptuar më shumë për këtë situatën që pëndodh me Kate. Ajo fakt që është që duket që tjetë ndryshë në rastin e Kate është fakti se familja e princit William dhe Kate Middleton nuk ka vendosur që të bashkëpunoj me median përsa i përket bërjes e fotove, shkerpjes e fotove, se që ka qenë më parë. Më parë, familja mbretërore kontrakton të një media e cila kryen të setin fotografik, më pas kishte copyrightin dhe e shiste në mediat botërore kudo. Princi Williams dhe Kate vendosin që këtë ta kishin si një proces të brëndshëm, pra të kryenin fotot si pjesë e familjes tyre dhe më pas ta shpërndanin me mediat si pas asaj agendës që ata kanë. Dhe kam përshtypjen
kjo ka sjellur që edhe mediat deri diku të krijojnë një një zhurmë më të madhe, sepse tashmë ai që konsiderohet të jetë mbreti i arshëm i Mbretërisë së Bashkuar ka vendosur që të krijojë deri diku një hapësirë me median. Ndërkohë, disa media kanë shkruar se Kate Middleton vuan edhe nga stresi intensiv, pra një po themi stres i madh që nuk shpjegohet, por që mediat citojnë burime të afërta me çiftin. Mund të jetë edhe një situatë e tillë, Daniel? Çdo gjë mund të jetë e mundur, por nga familja mbretërore vet, siç e ka pasur tradicionalisht procesin e lajmërimit të mediave për ngjarje kryesore dhe të rëndësishme që ndodhin me të, nuk është lajmëruar. Pra është tentuar që tashmë me gjeneratën e re të personave që vinë për të mbarë fronin eventualisht, të mbajë një marrëdhënie pak më ndryshe me median, dhe kjo kthehet sërish tek situata që ka ndodhur me sigurisht për princin William brenda familjes time me Lady Diana Markham. Kjo ka sjell dhe këtë përqasje që ata të jenë pak më të kujdesshëm lidhje me partnerët e tyre dhe me familjen e tyre. Flitet shumë dhe sigurisht është bër ajo foto e famshme që u publiku në ditën në Mother's Day të dielën e kaluar, në ditën e nënave në Britaninë të Madhe. Mund të kishte çdo lloj foto tjetër, por po ta marrim në një përqasje komplet të pafajshme, çfarëdo postimi që të bëhej nga familja mbretore, un kam përshtypjen që do krijonte zhurmë dhe do kërkonte edhe më shumë në lidhje me situatën e princeshës Kate Middleton. Por siç e përmenda edhe më herët, ata kanë vendosur që çdo gjë ta mbajnë të kufizuar dhe princesha të argjoj kohën ose të shpenzoj kohën që e nevojshme në një nga palatet mbretërore deri në momentin që të rikuperohet. Ndërkohë, Daniel, e ndjek, po themi, trauma e mamas princin William? Dhe a e kanë shfrytzuar media diçka të tillë edhe në rastin e bashkëshortes së tij? Unë besoj që po, biles, unë kam bënë re që media të ngjashme që kanë sulmuar edhe Princin Harry dhe Meghan Markle kanë të njëjtën narrativ në fakt edhe për Princin William dhe Kate Middleton. Në momentin gjykoj unë që të dy princët kanë vendosur që të kenë një marrëdhënie pak më të largët me median dhe ta kontrollojnë pak më shumë komunikimin dhe çfarëdo që prodhohet në lidhje me familjen mbretërore, krijohet edhe një hendek më i madh me media dhe duket sikur ka, nuk duhet të quaj sulme, po ka dhe më shumë lajme të cilat krijojnë edhe më shumë zhurmë përreth botës. Kjo mendoj që është ajo gjëja e parë që ka krijuar ndek, dhe mendoj që sigurisht ajo ngjarja e ndodhur me nënën e tyre sigurisht mund t'i ketë bërë, ose domosdoshmërisht do t'i ketë bërë që t'jenë më të kujdesshëm me familjet e tyre respektive. Ndërkohë, Daniel, ju përmendët më herët edhe sëmundjen e rëndë që dyshohet, ose nuk e di nëse është konfirmuar, për shkak se në lajmin paraprak mbreti Charles e dha me rezervë. Ka të dhëna për shëndetin e mbretit? Edhe mbreti Charles që në momentin që ka dhënë, thuhet sigurisht që po rikuperohet, po ndjek etapet që duhen për të kaluar sëmundjen, por që prej momentit që bëri deklaratën, lëshoi dhe videon dhe atë shkrimin zyrtar nga familja mbretërore, deri diku është i tërhequr nga skena e familjes mbretërore, dhe është Princi William, në fakt, i cili gjykoj që në base kalon edhe një stres të shtuar dhe detyra të shtuara, sepse duhet kujdeset për të kryer sa më mirë detyrat e tijatit, për të kujdeset për familjen e tij dhe sigurisht për të shërbyer Britanisë Madhe në këtë aspekt. Kështu që mbreti deri diku me deklaratën që bëri e latë kuptohet që Princi William do jetë ai që tashmë do vazhdoj ato shërbimet mbretërore krahas edhe motrës tjetër të mbretit Williams. Okej, dhe një pyetje të fundit, Daniel, ka nisur qarkullimi i kartmonedhave me portretin e mbretit? Lexova një lajm diku që do të niste këto muaj. Të them drejtën, nuk jam shumë i sigurt për këtë, sepse tashmë çdo gjë po drejtohet. Ishte pyetje, a ka nisur? Jo, po çdo gjë po drejtohet rreth parasë digjitale dhe nuk po prekim më monedha. Kështu që nuk jam i sigurt, ndjes. Okej, mirë, do t'ju falenderoj shumë që ishe me ne. Faleminderit, ditë mirë. Mirë, do të shkojmë në publicitet, kthehemi vetëm pas pak.
Mi kthehemi në studio, diskutojmë për Kosovën dhe zhvillimet ndërkombëtare. Unë kam lidhje drejt për drejt me Skype, zotin Arianit Slamniku, që është teoricien. Arianit, shumë faleminderit që jemi ne. Është klasi si gjithmonë, Gjoj. Edhe për ne, Arianit. Unë bënis diskutimin nga çështja e manastirit Deçanit, ka patur një vendim nga gjykata kushtetuese dhe një zbatim nga qeveria e Kosovës për t'i kthyer tokat që sipas vendimit gjykatës i takojnë këtij manastiri. Megjithatë vendimi ka patur zemrat në publik apo jo, Arianit? Çfarë ka ndodhur me këtë çështje dhe cilat janë të fshehtat për këtë manastir? Po e them një ekskluzivitet ndoshta që në fillim ne gjindemi në muajin Ramazanit, muajin e madhreshëm për muslimanët. Të cilët janë 99% të shqiptarëve të Kosovës, të përkatësisë të këtij besimi. Dhe pse pikrisht në këtë muaj të muslimanëve që festojnë të mirët një vendim i qeverisë në dëm të tokave të Kosovës dhe në favor të kishës ortodokse. Pse ka ndodhur kjo? Pra qëllimi ka të bëjë me futjen e një hidhërimi apo mos besueshmërie të qytetarëve të Kosovës drejt qeverisë kurdi. Por që vlerësoj se ky efekt nuk ka qenë i suksesshëm. Pse nuk e lan këtë vendim të mirët ky vendim pas muajit Ramazan, në muajin prill, apo maj, apo pse se bën në janar, apo shkurt, po pikrisht në këtë muaj të mirët ky vendim. Pra, tendenca është që edhe qeveria Kurtit të zbehet dhe të përfundimisht të ikë nga pushteti me qëllim që të vi në pushtet ndonjë qeveritar i cili do të jetë më i dëgjueshëm siç kanë qenë ata qeveritarët të para Kurtit. Ndërkohë, Arianit, se i takon rastit në fjalë, çfarë mund të prodhoi vendimi? A ndikon, po themi, përveç dëmit në imazh ose në mbështetje për Kurtin? Unë vlesoj që jo, pasi që procedura gjyqësore ende nuk ka përfunduar të rësisht, edhe pse ka një po në basë gjykatës kushtetuese, kush shprehet? Vetëm gjykata ndërkombëtare në rast se do të ketë... Po, pasi që ti më nëse tani është një konsenzus i pranimit të vendimit të gjykatës kushtetuese në raport me antarësimin e Kosovës në Këshillë të Evropës, atëherë ti ke të drejtë në gjykatën për të drejtat e njeriut, që në gjykatë e cila do të paraqitet përpara dëshminja dhe dokumenti se prona ku ekziston manastiri i Deçanit është pronë e familjes Kuqi. Që nga mesjeta e tëri mësot. Nërko, Arianit, e kemi parë Serbin që të përfshi kishën, manastiret, e shumë objekte tjera fetare, si që ndodhi dhe në manastirin e Banjskës përfshejen e municioneve. Ka një dëvërtet në këtë mes? Qëfar pikpamje ka Serbia në raport të manastiret që ekzistojnë në Kosovë? Nuk ka shumë faj Serbia. So ka faj kontingenti i këforit italian, i cili ka qenë me mandat mbrenda Kosovës, që të bëjë ruajtjen e vijës kufitare Kosovë-Serbi dhe ruajtjen e manastireve dhe objekteve fetare ortodokse. Kontingent italian, i cili muajin e kaluar u transferua në Itali dhe u zëvendësua me kontingentin e këforit turk. Pra, ishte kontingenti i këforit italian i cili ka lejuar futjen e armatimeve edhe në manastirin e Banjskas,
futjen e automjeteve ushtarake të terroristëve serb në manastirin e Banjskas dhe armatosjen eventuale edhe të qytetarëve tjerë përmes kishave ortodokse në Kosovë. Por terminologjia manastiri i Deçanit, manastiri serb, kisha serbe, këtë terminologji ju lusë për korekci juve dhe të gjithë të tjerve që nga dëgjojnë të mos e përdojnë pasi që jënë objekte të besimit të rritit ortodoks. Po mi, për letësi komunikimi është, jo për... Kishat e kuptoj, po kishat edhe gjamit nuk jënë në baza nacionale. Ato jënë në baza fetare. Serbia e përdojnë nacionalizmin fetarë. Po ne nuk është mirë t'ju lejojnë që ta përdorin ata. Oke, dhe duke ju rikëthyrë pyetjes, beson se mund t'ket përdorim për qëllime ushtarake të këtyre hapsirave? Po në rast ndonjë konflikti i cili pritet së shpejti në Kosovë pas themelimit të qeverisë re në Serbi, pikë qëndresën e, pikë referencën e qytetarve serbë për saj përket mbrojtjes i kanë kishat ortodokse, ku edhe janë të deponuara edhe armatimet brenda tyre dhe në varezat ortodokse. Kryesisht ata i kanë lokalizu në varezat e tyre. Pra, pa dyshim se pika kryesore cila duhet të jetë e ndjeshme dhe duhet të vëzhgohet me kujdes nga autoritetet kosovare, duhet të jenë kishat ortodokse. Ndërkohë, Arianit, se i takon situatës në tërsi, ju thoni që prisni të ketë një konflikt pas zgjedhjes së qeverisë serbe? Po, pa dyshim se po, pasi që... Se mendoni kështu? Ushtarve serb, vullnetarve serb të dislokuar në Ukrainë në ndim të ushtarve rus, ata e patën një video të shkurtër që u paraqitet nga fronti i luftës dhe dha një mesazh që ne jemi me juve dhe mbohoni edhe pak, duroni edhe pak, keni durim se ne së shpejti po vim edhe në Kosovë. Pra, këj mesaj ishte për serbët e Kosovës. Okej. Nërko, qërë do të bëjë Kosova për balë kësaj situatë? Kosova i ka marrë të gjitha masat nevojshme. Faktorin ndërkombëtar dhe KFOR-i, i cili e ka mandatin e OKB-s të ruaj sigurinë e Kosovës, është i njoftuar në detaje, dje ishte edhe takimi trepalësh i kryeministit Kurti, ministit të mbrojtjes Maqedonci dhe komandantit të KFOR-it, që është nga përkatësia turke tani më, zotin Ulutash, të cilin e kam takuar edhe unë personalisht që më kalon mbresa shumë të mira. Ju besoni se Turqia është i garanci më shumë për ruajtjen e kufirit? Dhe jo vetëm, pasi që jemi shteti i vetëm në Balkan dhe i pari i cili i ka pranuar dronët e parë turq. Është inteligjenca, agjensioni inteligjencës i Kosovës i cili është mbi 80% i trajnuar në Turqi. Është garancia e KFOR-it turk tani që ka mandatin e kontrolit Kosovës që të dislokohen forca shtesë në Kosovë dhe armatime shtesë në Kosovë. Është marveshja e fundit e Ministrisë Mbrojtjes dhe Shtatmadhorisë Turqisë, ushtrisë Turqisë, që njëra nga paragrafet është që në rast të nevoje të kemë mundësi të dislokimit të forcave ushtarake nga njëri vend në tjetërin. Okay, pra nëse ka, në rast eventual, nëse ka Kosova
nevojë për ushtar shtesë të mbrojtjes territorit të saj, e ka derën hapur nga Turqia, e cila brenda NATO-s është ushtria me armatim dhe me ushtar e dyta për nga Mallësia, pas RSHA. Ndërko, Arenit, e kemi parë që dhe në nivelin më të gjërë, zërat për luft janë shtuar ndjeshëm, kemi parë edhe presidentin e Rusis Vladimir Putin, i cili ka thënë se arma bërthamore mbetet një mundësi e tia, edhe pse deri tani nuk është dashur. Pra në rast se Rusia do ta gjej veten ngushtë, do të përdor edhe këtë kapacitet të saj. Në shë realiste si deklaratë? Shumë. Besa shumë, pasi që ati nuk i vetur tjetër nga një përvec e armën bërthamore. Por armën bërthamore që unë vlerësoj se aji nuk do të përdor armën bërthamore për shkatrimin masiv në nivel toksor, por armën bërthamore cila do të shpërthej bi teritorin i cili do të blokoj frekuencat dhe komunikimet, teknologjinë komunikimit. Pra përmes eksplodimit të lëshon frekuencat të larta, të cilat do të shkatrojnë tërë teknologjinë e komunikimit, me që rast e parandalon edhe komunikimin ushtarak në këtë fush, nëse kjo pastaj eskalon nga pala tjetër drejt Rusis me një raketë bërthamore toksore, atëherë pa dyshim se vlerësoj unë që edhe Turqia do e bëj të njëjtën gjë. Ndërko, Arenit, sa e rrezikuar është Kosova në rast se, po themi, përplasjet globale vijojnë të zgjerohen? Realisht në Ballkan dhe jo vetëm, epiqendra e konfliktit është Kosova. Në rast se Kosova futet në luft, atëherë pa dyshim dhe pa asnjë rezervë, unë vlerësoj që do të zgjerohet deri në maksimum. Pra do të eskaloj gjithçka. Sepse palët pretendohet që palët do të involvohen të gjitha në Ballkan. Pasi që lufta e tretë botërore thuhet të jetë luftë fetare dhe nuk është luftë për gllabërim të territoreve etj. Por është luftë fetare. Nuk është luftë nacionaliste. Cila fe do të luftojmë me kë, Arenit? Demokraci, socializëm apo komunizëm, jo. Është luftë e pastër fetare. Po cila fe do të luftoj me cilën? Këtu është ajo që ne nuk e kemë në Ballkan, po që kanë gjallur në pjesë të tjera të botës. Shembull në Ukrainë kemi një koalicion të besimtarve ortodoks dhe atyre musliman, derisa në krahun tjetër kemi paktin e Veri Atlantik NATO-s që është puro dhe i pastër i krishterë katolik me aleancë të izraelitve apo jahudive. Pra është aleanca ortodokso-muslimane kundër aleancës katoliko-jahudite. Nërko, Arenit, se i takon Shteteve të Bashkuara, çfarë qëndrimi do të mbajnë ata në rast të një përplasje të madhe? Ata e kanë për momentin, ata e kanë telashën e tyre brenda vetë shëbave, si pasoj dhe si shkak i involvimit të madh të emigrantve brenda shëbave, sidomos nga Meksika drejt Teksasit, janë diku pëthuë që deri në 100.000 emigrant në dit kalojnë kufinin drejt shëbave, dhe kjo ka bërë që të kenë problem edhe vetë shteti i Teksasit dhe shtetet tjera ku poshtrihen ata, pasi që
thuhet se ka shumë të involuar edhe refugjat, në thonjë za, refugjat kinez, të cilë vinë nga lindja e largët, ka edhe grupe kriminale të ndryshme, të Meksikës, dhe të cëtë mire me trafikim me qenje njerëzore, me hajni, me narkotik, etjere etjere, pra nuk ka një kontrol. Shëbaja ka hub kontrolin në atë kufi, administrata Biden ka dështuar në këtë fush, dhe unë lësoj që zgjedhjet 2024 atje nuk kanë gjas të mban, zgjedhjet prezidenciale, pa një konflikt të armatosur civil në Shëba, sepse duket që atje është trashur e keqja. Ndërko, Arjanit, dhe një pyetje se i takon Donald Trump në rast një fitore të ti në Shtetet Bashkuara, çfarë do të ndodhë me, po themi, politikat që kemi parë deri tani? Nëse e marim edhe e analizojmë administratën Trump të njëshin, apo të para Joe Bidenit, 4-vjeçarshin e ti, ne kemë po që për kundër retorikës që është përdorur gjatë fushatës se ky do të ndezë gjithë botën me luftra, do të bëj atë, do të bëj këtë, ne e pamë të kundërtën, nuk ndodhi asnjë luftë. Pasi që ishte një administratë e cila i tërhoqi të gjithë ushtarët nga lindja e mesme, i përmbylli dhe i shuajti të gjitha konfliktet ushtarake, që nga Afganistani, Siria, Iraku, Libia e tjerë, pra e arriti një marveshje Abraham Accord ndërmjet palestinezve dhe, më fani, Izraelitve dhe shteteve arabe, Katarit, Kuvajtit dhe të tjera, Bahreinit, e bëri të arritur edhe marveshjen e Washingtonit ndërmjet Kosovës dhe Serbis, ku pjesa veriore ju riaktualizua dhe njerë Serbis, se pjesa veriore Kosovës është pjesë brenda teritorit Kosovës, shteti pavarur dhe sovran, i shpallur me 2008, dhe liçeni i ujmanit që ishte në veri, është që ishin të gjitha të kontroluara nga Serbia, dhe autoriteti kosovar nuk shtrihej andej, pra që nga marveshja e Washingtonit e këndej, autoriteti kosovari ka të gjitha institucionet e veriut në dorë, plus edhe resurset natyrore. E qërta e një? E kem një Donald Trump, cili nga ka dhe një pasqyre që pas ti prap vazhduan luftrat me Joe Biden, u ndez luftra në Ukrajinë, dhe sot asaj dite kemi një vatër gogjat të nxehtë aty. Ndërkohë, dhe pyetja e fundit fare, ka të bëj me NATO-n, beson se mund të ketë probleme organizata me Trumpin? Sepse dihet që ai ka kërkesa për shpenzimet ekonomike. Luftarake. Ende pa orë Trumpi, ta kanë fillu me pas probleme, gjoj. Pasi që në involvimin e shëbave në luftë të Irakut, në Afganistan e tjera, në Siri, nuk e kishte miratimin e aliancës veri atlantike të NATO-s për të futur atje në luftë. E që do të duhej ta merte një miratim të tilë. Edhe involvimin në Ukrajinë nuk kishte një konsenzus të përgjithshëm të NATO-s. Por e njëta gjë po ndodhë tani edhe me propozimin e Emmanuel Macron që të dërgoj ushtar drejt Ukrajinës. Dhe jo vetëm armatim dhe financa, po tani më edhe ushtar. Nuk gjeti të kraje nga gati askush, përveç shtetit Çek i cili përkrahu. Bile ishte përkraja e para 2-3 dite, apo 3-4 dite që erdi. Dhe jo më heret, pra Gjermania, Britania Madhe, Italia dhe shtetet tjera antare të NATO-s nuk e përkrahën
një propozim të tillë të Francës. Pra, unë shoh edhe ndalimi i dërgimit të armatimit dhe financave, pra reduktimi i tyre drejt Ukrainës, unë shoh një përçarje brenda Aleancës Veriatlantike. Nëse nuk jam gabim, por zakonisht dhe kryesisht nuk kam gabu në atë që kam thënë. Në qertë. Mirë, faleminderit shumë, Ernit, për bisedën. Ishte kënaqësi. Faleminderit shumë. Mirë, miq, do të shkojmë publicitet, kthehemi vetëm pas pak. Mirë, kthehemi në studio, do të diskutojmë për zhvillimet e kronikës me gazetarin Enrik Mehmeti. Enrik, shumë faleminderit që jeni në studio. Faleminderit për ftesën. Mirë, u banis diskutimin nga një hulumtim që ju keni bërë për një ngjarje e cila ka mbushur me mister, po themi të gjithë botën shqiptare, e kam fjalën për vrasjen e bashkëshortes nga Naim Murseli, vrasjen e Liridona Ademajt. Për këtë ju keni patur një intervistë ekskluzive me një person të quajtur Donny Lowry, që është efektiv i forcave speciale amerikane dhe që ka patur një njohje me Murseli. Në bisedë ai të ka rrëfyer pak a shumë që nga Murseli ka patur edhe një kërkesë për para borxh, apo jo, në një shumë të përafërt me atë që ati i nevojitej, të paktën edhe nga dëshmitë e tjera për të kryer vrasjen e bashkëshortes. Çfarë ke mundur të zbulosh nga kjo bisedë me këtë person? Kjo ishte një dëshmi vërtet shumë interesante, që unë mendoj që dhe grupi jetimi duhet ta marri parasysh këtë dëshmi, vetë për faktin që Naimi ishte aq shumë i dëshpëruar sa duket që kishte marrë shumë borxhe për njerëz, ose ndoshta nuk donte të binte në sy për të lloj shume. Ishte një shumë që përputhej e vogël, mund të quhet, më thënë. Mund ta themi sa është? Është në 90.000 euro. Okay. Si shumë, dhe këmbgulte për të efektiv të amerikan. Duke qenë që ai e kishte njohur 2 vite më parë në dasmën e vajzës Donald Trump. Dhe pikërisht në këtë dasëm, duke qenë që ai ka edhe bashkëshorten shqiptare, ishte njohur së bashku, kanë qenë së bashku me zotin Pacolli. Dhe mbas sa njohje, kishin shkëmbyer edhe kontaktet, ishin takuar edhe vetëm një herë më pas. Disa ditë përpara vrasjes, kanë shkëmbyer disa mesazhe dhe i ka kërkuar një shumë monetare. Nuk i ka thënë kur për arsyen se për çfarë i duhej kjo shumë. Nuk i ka rrëfyer për arsyen, dhe kjo i kishte çuditur më shumë efektivin, por e kishte çuditur më shumë që ku e gjeti ai konfidencën që shkoi të kërkonte shumën monetare. Ai në mënyrë kategorike më ka dërguar dhe mesazhe, të cilat edhe i kam publikuar, në mënyrë kategorike nuk i ka dhënë, dhe në komunikimin që kam pasur ka qenë se është shumë i lumtur që nuk i ka dhënë, se më pas do më rrinte ndërgjegje edhe pjesë e vrasjes së asaj vajze nga bashorti në bashkëpunim, ashtu siç është edhe dokumentuar. Mbas kërkesave dhe këmbgulljes së shumë, do duket që ai nuk e ka kontaktuar më, madje ka tentuar edhe ta joshi duke i thënë që do t'i jepte atë shumë se më pas do t'i akcente akoma më shumë. Unë mendoj që Naim Murseli, pra, ka qenë në gjendje të vështirë, mund të them financiare, ose ai është mësuar, ishte mësuar me atë jetën luksoze, me në përjate, në afërsi bashkë me... Ishte më shumë atribut i Pacollit që sa i ti. Pa tjetë, dhe duke qënë që ndoshta zoti Pacolli, ndoshta këto kote fundit e kishte larguar, dhe a i donde që ti ishte akoma në... Sepse nga burimet e mija ka kontaktuar, jo vetëm... është larguar në imi nga Pacolli? Në kote fundit, të pak në basë në informacioneve të mija, nuk kishin kontaktet të shpeshtat, a mamë qysh... ishin edhe më përpara, dhe ndoshta kjo, mund të them, prerje buxhetin, që ose mund të quajmë kështu, e ka bërë që të vuajë, duke qenë që ishte mësuar me atë jetën luksoze këtë. Dhe mendoj që ndoshta atë grupi jetimi që vendos... Efektivi përmendi anë të çuditshme të karakterit të Murselit? Ju dukë shumë e çuditshme vetë fakti që ai i kishte arritur, se nuk ka ndodhur në një herë, që të paktën një person të atakosh vetëm 2 herë në jetë, dhe të kërkosh para, dhe të kërkosh, do me thënë, vetë faktin që kontakti dytë ka qënë që kemi pasin bashkëbisedim për një shtëpi që interesohesha për të blerë në Prishtinë, duke qënë që kishte dhe bashkëshorte. Por,
Ndoshta kjo ka qenë edhe arsyeja që ai mendonte që ai kishte para më një dhe për këtë arsye kërkonte edhe ndihmë. Po ndoshta edhe për mos të rënë në sy te pjesëtarët e tjerë. Ai gjithashtu efektivi i mund të them që është prehur edhe i gatshëm në çdo kohë edhe për grupin e hetimit që të vi ta japi këtë dëshmi, ti dorëzoj këto mesazhe që un kam publikuar ditën e djeshme dhe në mesazhe duket qartë që një person i dëshpëruar, domethënë ose ndoshta, por që kërkon një shumë monetare, sepse nëse do ishte një shumë më madhe, në qoftë se mund ta quajmë kështu, mund të hynte te ato, mund të them që në thonjza ja vlente që të konsumohej. Ndërsa për këto shuma që relativisht mund të quhen që mund ta gjente këtë shumë edhe te njerëz që mund t'i kishte të afër, po dy rrugë janë. O e ka konsumuar të gjitha kërkesat, pasi sipas informacioneve të mia ai ka marrë në borxhe dhe në për njerëz pranë ti, në kohët e fundit, ka marrë shumë borxhe, më thënë. Si shpjegoj fakti që ai bleu një vilë që kishte biznes në Suedi, ka shumë pikë pyetje të mëdha? Henrik, ju e një gazetar me eksperiencë dhe sigurisht që rastet tila të bëjnë realisht të çuditësh. Nuk e dim se sa funksional ka qenë ai biznesi, nuk e dim për këtë vilën se sa e ka shlyer totalisht ose jo, apo kishte borxhe. Pra, prandaj po të them, do të thënë lidhet me atë imazhin që ai gjithmonë do të ta shfaqte veten si i pasur, si një njeri me influencë, por ai ka gabuar në të gjithë hapat e tij që u realizua kjo vrasje. Dhe në shumë raste, për shembull, dhe në rastin kur ai ka pasur kontakte edhe në poshtë kamerave me autorin e vrasjes, apo kanë qenë edhe në të njëjtin automjet, që do të thotë që nuk hynte te njerëzit shumë në thonjza inteligjent për sa i përket këtij krimi, dhe nxitimi i tij e shtyn që diçka ai mund të donte që të realizonte në atë kohë. Ndoshta të paktën sipas edhe burimeve që edhe kam parë dhe kam kontaktuar, fakti që ka pasur një siguracion tepër të lartë, më thënë për viktimën, kjo është një prej atyre pistave kryesore që po hetohen, se flitet për një shumë relativisht shumë të madhe. Dhe që mund të jenë thjesht arsye monetare, thonë. Dhe ai ishte gati të sakrifikonte edhe gruan. Patjetër. Dhe kjo është edhe një prej pistave kryesore që po hetohet edhe në Kosovë, që parat mund të jenë ato që kanë çuar drejt këtij krimi, mund të them te jetë mizor, sepse duke jetuar disi në Vlorë për shembull, edhe kam krime ka pasur në të gjithë qytetin, në zona përreth, dhe kryesisht kanë qenë në konflikte, kanë qenë, por rallë herë mund të shkojë deri aty sa të vrasësh nënën e fëmijëve dhe ta vrasësh edhe në qoftë se mund të quhet e konsumuar marrëdhënia bashkëshortore. Vrasja është shumë e tepërt. Por është nëna e fëmijëve dhe ta vrasësh para fëmijëve, kjo është deri në nivele, mund të them, shumë të sëmura, domethënë nuk mund të arrish deri aty, por që kjo është e qartë, po ta shikojmë edhe qëndrimin e tij. Psikolog nuk jam, por duke parë edhe nga eksperjenca si gazetar, edhe qëndrimi i tij në fotografi të ndryshme, më thënë, apo kudo që ai shfaqej, dhe ka atë sensin e krenarisë, më thënë, disi në këto fotot që dilte me VIP-a, me në vende të ndryshme. Por kjo vrasje mund të them që fakti monetar dhe dëshmia që un kam marr ditën që është transmetuar ditën e ndjeshme të qonë që të përforcohet jashtëzakonisht shumë fort kjo pistë. Pra pista e aspektit monetar. Se në qofë se a i ka pasur e zëmë biznese, apo në qofë se ka pasur të ardhura. S'kishtë dhe pse si, të kërkon të bërgjë. Se mund të shkonte deri aty, dhe këto mesaje janë të gjitha të dokumentuara, dhe dokumentimi dhe sidomos një shtetas amerikan nuk mund të thoj diçka kundër për te i mund të them, por që është çdo gjë dokumentuar dhe shtetasi amerikan beson se kjo intervistë do ta ndihmojë prokurorin të hap një horizont të ri prokurorin e Kosovës. Unë mendoj që kjo intervistë që kemi publikuar ekskluzive, mendoj që ajo mund të, dhe në qoftë se duhet të marrë edhe pyetje, më thën edhe ai ishte i gatshëm personi që unë kam intervistuar, mendoj që do ketë një përforcim të pistës financiare, më thënë, sepse tregohet shumë qartë që ai ishte, në thonjza, katandisur keqë,
sepse siç e thash edhe më parë, që të arrish të kërkosh ato lloj vlerash dhe të dikush nuk e njeh dhe të dikush që e ka takuar në një aktivitet tejet, mund të them është aktivitet i madh, dasma e vajzës së në atë kohë, mund të them edhe që aktualisht është ish presidenti amerikan, është një prej aktiviteteve më të rëndësishme, por ai në thonjë se ka ulur kokën dhe ka shkuar, ka zgjatur dorën, ka shkuar dhe mesazhe. Jo vetë ai ka realizuar telefonata, por ai nuk është ndal aty, por ka lënë edhe fakte dhe vet efektivi e Donaldi pra e ka të përforcuar dhe një si një ekspert, më thënë se ai është një ekspert i sigurisë, është në shumë sektorë të ndryshëm të sigurisë dhe ka një eksperiencë dhe dyshimet e tij ishin pikërisht që kjo shumë monetare ishin se duke qenë që parafroi ishin pikërisht ato lekë që ai po kërkonte për të dhënë për të realizuar këtë vrasje. Gjithashtu, unë mendoj përveç të tjerave, lëm këtë pjesën e intervistës, unë mendoj që në pyetje mendoj që duhet se pati një periudhë që babai i Naimit doli her pas here në intervistë dhe shpesh herë ishte disa gjëra stononin, disa për të mbrojtur të birin, por unë mendoj që duhet të ketë një hetim të fortë edhe një intervistim të mirë edhe ndaj babait të Naimit. Është një ngjarje që është mbuluar me shumë histori. Në leximin tuaj ai mund të ketë informacion më shumë. Unë them që ai duhet t'i japi informacion, dhe nëse i ka sepse foli shumë, foli në eksperjenca që kemi parë në ngjarje që ndodhin, nuk para familjarët flasin, mund flasin një herë, dy herë, por ai u bë personazh medi. Ai nuk ndal, ai u kthye, më thën, në daljet e tij publike dhe ngjallte disi edhe dyshime se okay, mund ta mbronte sepse është i biri. Jo, po një herë lshoi, pastaj e mbroi. Pastaj andaj po them se stononin shumë dhe duhet të na thojë ai se çfarë di. Ndoshta ka kaluar pak ditë edhe ndoshta kjo është zbehur pak si ngjarje, por unë mendoj që kjo është një prej ngjarjeve më të rënda në zonat shqipfolce. Me thënë të ndodhura vitet e fundit, sepse vetë nga lloji i krimit, ka ndodhur krime që kanë ndodhur brenda familjes, por kanë qenë momentale, kanë qenë mes të një debati, kanë qenë Rallet kanë qenë të organizuar, që ka pasur dhe gra që janë zhdukur, pra me thënë dhe nuk dihet fati i tyre, janë akuzuar bashkëshortët për zhdukje tyre, por kur nuk ka një trup, nuk ka dhe krim, që do të them që i kanë organizuar në forma ndryshme. Ftohtësia e planifikimit, të bëm përshtypje, ne patëm dhe në Shqipëri rastin e tre fëmijëve dhe bashkëshortës që vranë kryefamiliarin, babain. Të ka bërë përshtypjen këtë rast e gjakftësia me të cilën ka ndodhur gjithçka. Dhe në atë aspekt, në atë rast, prapo përflitet pista monetare, që do të thotë, domethënë, një prej pistave, ne si dimë, domethënë, por një prej pistave monetare është për një sipërfaqe trulli që ata donin shisnin të merrnin lek në mënyrë pa basiviati i refuzonte këtë gjë. Do të thotë, dhe në atë rast, fëmijët quheshin të rritur. Ndërsa në rastin e Murselit, fëmijët ishin të mitur dhe ajo është një traumë për të gjithë jetën për fëmijët. Ata janë mbajtur disi dhe larg informacionit. Janë mbajtur. Prandaj po them, ka pasur raste që vrasit janë organizuar në mënyra ndryshme, por duke u sajuar në një mënyrë të tillë që ndërsa ai donte ta sajonte si incident, grabitje. Si grabitje, si, do të thënë, në ato momentet e para që flitej edhe u përfol shumë kjo pjesa e lidhjes si këshilltar, do të thënë, i personaliteti i rëndësishëm si Pacolli, por një prej gjërave që unë se harroj kurrë si gazetar, që më të mund ta them edhe të shpifura, nëse mund ta theksoj kështu, ka qenë fakti kur mediat, se në çdo rast ne i pasqyrojmë, shkojmë, ndjekim ngjarjen, ndjekim situatat. Por kur ai së bashku me disa njerëz të tij që largonin mediat dhe domethënë ajo procesi mortor. Ai në atë procesin mortor sikur domethënë donin, kemi pasur raste që ka pasur viktima me disa media ka detyrën e saj, domethënë me disa viktima dhe patjetër që është një moment shumë i vështirë.
Por, ai lloj veprimi, por edhe në fytyrën e ti, po ta shikosh në atë moment, ai tregohet, me thënë, nuk e ka dhe keqardhjen që e ka një njeri, sa po i ndodh një krim, një përpara. Pra, ishë mbushur me i natë. Dhe me thënë, jo, e, diçka, ishte shumë i ftohtë, shumë i dhe, dhe kjo lloj loje, kjo lloj manovre, kjo lloj, mund të them që ky krim, si shumë të tjerë, por që ky krim e ka një mister shumë të madhë, që pavarësisht siç thash pak më parë që ka kaluar kohë, u mendoj që derisa të zbardhet dhe derisa të marrë një zbardhje, jo vetëm Kosovë, por kudo janë të interesuar dhe jemi të interesuar se si do të vijoj, sepse vetë dinamika, vetë motivet, vetë çdo lloj gjë tjetër ka ndodhur vrasje, ndodhin vazhdimisht, por vetë se si ka ndodhur mënyrat e dinamikat që ka çuar deri në vrasjen e asaj vajze nënës së atyre yjeve, mund të them që kjo është një prej krimeve më të rënda, madje duhet jetë edhe... Këto krime rrezikojnë veten dhe të pasbardhura, Henrik? Shiko, në këtë rast, unë e përgëzoj dhe policinë e Kosovës, sepse brenda një kohë shumë të shkurtër arriti i dha kështu zgjidhje, Dhe në zbulimin e vrasjes po, por motivi unë mendoj që, me thënë, motivi kam shumë, jam, me thënë, e mendoj këtë, se kam kaluar goxha ditë që motivi mund të ngelet jetim ose në fund do ngelet një motiv që ndoshta nuk është ai i vërtetit, me thënë, ky lloj motivi. Por rastet ne akoma nuk e kemi një motiv edhe për vrasjen që kemi pasur këtu në Shqipëri, krimin brenda familjes. Pra, motiv, pavarësisht është folur dhe aty si në Kosovë. Ka pista, por janë ndryshuar deklarata disa herë, janë ndryshuar autorët. Edhe pra këto krimet e brenda familjes, nuk është se janë vrasës profesionist që të dinë edhe ti mbulojnë, mund ta quaj, domethënë, dhe arrin deri aty sa Në një moment mund edhe të bijen me këmbët e tyre, por që ndryshimi i deklaratave çakordon edhe këtë pjesën e hetimeve që për të zbardhur këto lloj krimesh brenda familjes që realisht janë tetë rënda. Henrik, flasim edhe për një temë që ka të bëjë me dhunën që ekziston në shoqërinë shqiptare, ne po flasim për dy raste paralele në Kosovë dhe në Shqipëri dhe problematika lidhet edhe me armët. Duhet marrë seriozisht prania e lartë e armëve që qarkullon? Unë mendoj që kohët e fundit është bër një punë mirë me mbledhjen e armëve. Ka pasur dhe operacione shumë forta. Pak ditë në parë, nëse pati ishte një në qytetin e Vlorës, një arsenal që realisht, për shembull, pistoleta stilolaps, bashkë me fishekët, me dhe në apo snajperat të një niveli të lartë. Po them që është bërë një punë e mirë. Kishtë edhe pistoleta? Stilolaps. Dhe me thënë, ta mamë si stilolapsi që mund të kesh, dhe ishte ta mamë pistolet me fishekët që ishin të vegjel, ishin disa fishekët dhe ishin godxha, dhe aji stilolaps mund të merë të jetën e i distancë shumë të afert, se distanca duhet të jetë e afert që ajo të bëja të veprimin e sajtë, marë jetën. Dhe aty gjeje gjdo loj pjesë arsenali, pa arsenal tjetër është gjetur edhe në qytetet të tjera. Edhe në Tiranë, në fërsi, parë vazhdimisht. Armët vazhdimisht kanë qënë dhe janë problem, armët pa leje, por nisja e këtyre aksioneve ka bërë që pak të nësi pas informacionet mija që të reduktohet disi lëvizja me armë në brez, ose shpesher ne i quajmë me marsup, që do thot që a i stili jonë shqiptarë, dhe me thënë që mbajt edhe arma në qantë. Armët ka dhe intendencë që të qytetarëve të pajisen me armë me leje, unë jam një prej tyre, e kam edhe thënë që e kam me leje dhe e kam në shpi, por që pjesa, kjo është edhe për pjesën e ruajtjes të situatës e vjedhjeve, dhe kjo falë, mund them që është ullur, është reduktuar, pasi pati një periud që vjedhjit ishin krye fjalë, por edhe kjo pajisja me arme shumë qytetarve ka bërë që të mendojnë dyherë, sepse në qovë se pavarësisht ligjit, për shembull, e mendojnë kur momentin që hynë dikush në shtëpi për të vjedhur. Ndërsa, përsa i përket armëve që kemi parë, por që edhe pse janë reduktuar, shikojmë që kanë hyrë shumë armë të sofistikuara. Armë që nuk janë parë, madje
një për efektive të Reneas disa arëm që kanë qenë atje, deklaroi kështu që shumë prej atyre ishin më të sofistikuara të tyre. Do të thënë arëm me vlerë mijëra euro, duhet të them që po hyn dhe kanë hyrë arëm të sofistikuara, sepse iku ajo pjesa e kohës që ne apo ngjarjet që janë arëm të 97-s, do të thënë, por tani ka kaluar një tjetër nivel. Okej. Okay. Ndërkohë, me qenë se të kam në studio dhe kjo nuk ndodhë shpesh, unë të mbyllë me lajmet të gëzushme, flasim pak për Vlorën, me qenë se ju kaloni atje pjesën më të madhe, është folur për një dyndje të madhe të huajve, kryesisht italianve, për derë dhe Banesa, e kështu me radhë. Është e vërtet, po merë një trajt ndërkontare, Vlora, që arë pëndodhë? Kjo është e vërtet. Vlora po këthet në një kryefjal të turizmit. Nuk e them vetëm shqiptar, po e them botror. Do të thënë, është kthyer në një kryefjalë që do të thotë që ato banesa që më përpara kishin vlerën, për shembull 500-600 euro metri katror në afërsi të Lungomares. Ajo është zona që është edhe shumë e preferuar, por po blejnë edhe në qytet. Brenda në qytet janë rritur shumë edhe banesat e vjetra. E njëjta banesë, si dikur ka qenë 600 euro, vlera e saj, brenda një kohë të jetë shkurtër, deri tani ka shkuar mbi 2000 euro, 2500 euro, 3000 euro, dhe pallatet e fundit që janë duke ndërtuar tani në pjesën e Lungomares, pamjet ballore, shkojnë edhe 4 edhe 5000 euro. Do të thënë, janë vlera, dhe jo vetëm italian. Është sfida hapur për Tiranën. Këto janë vlera realisht shumë të mëdha, janë vlera që... Është nxitur nga një dyndje edhe tregu të huaj. Po. Enri, kemi parë që edhe të huaj kërkojnë për të blerë banesa në Vlorë, në gjithë qarkun, gjithashtu dhe në Sarandë, kemi të gjuar. Në këtë kohë që ne jemi, për shembull, nëse del shëtitje në darkë, në bazdite, shikon shumë italian, në thënë dëgjon që italishtja është të gjuhë e dytë, ndërsa në verë, në thënë, ne fatë mirësisht jemi popull italisht folës, dhe ata gjenë edhe veten, dhe kemi një shumicë, po jo vetëm italian, kanë mbritur pa fund, kanë blerë apartamente, dhe Ukrajinas, kanë blerë Bielorus, kanë blerë dhe në zonat e tjera që ne nuk i pristim, edhe Spanjol kanë blerë. Shumë deri vitin e kaluar, unë s'kisha dëgjuar në një rast që të blenë Spanjol, ndërsa këtë vit ka interes edhe nga Spanjol, që do të thotë që perspektiva për zhvillimin e Vlorës akoma më shumë si një qytet turistik, është një perspektiv realisht interesante. Ne kemi dëgjuar edhe për jetes të tuajve në Shqipëri. Fjalla vjen një çift italian me një pension të mirë, shfrytëzon kostot disi më të lira në Shqipëri dhe jeton në Vlorë. Ka edhe raste të tilla? Fillimisht u fol sepse që në Vlorë po dhe në Shqipëri po vin italian, po vin pensionist. Jo, nuk është vërtet, po vin vetëm pensionist. Jo, a mund të jenë një nga shtresat Është një nga shtresat. Është ndihen mirë, flitet italisht, ndihen shumë komod. Por ajo që është më e bukura është që po vinë edhe njerëz që jetojnë, që punojnë për shembull, kanë hapur biznese, dje u hap për shembull një restorant spanjoll në Vlorë, nga spanjoll, do të thënë, par dje u hap një restorant italian, nga italian. Pra, po vinë dhe si investitor. Po vinë si investitor, do të thënë, dhe sidomos hapja e aeroportit të ri, momenti që hapet, dhe mendoj të paktën në ato që dëgjoj nga supermarketi në Vlorë. Flitet që maksimumi për 2 vite mund të kemi fluturimin e parë, domethënë. Dhe sepse janë në faza shumë të mira dhe hapja e aeroportit me shumë mundësi do bëjë që të ndoshta na duket pak absurde, por që çmimet mund të rriten akoma në Vlorë. Unë këtë e kam nga investitorët, që do të thotë që investitorët kanë nga ta investitorë që tani nuk po i shesin apartamentet as me 3.000 euro dhe as me 4.000 euro. Dhe me ato, sidomos ato me pagën nga deti. Mirë, leturojmë se do të bëhemi qytet, po themi, i të huajve, sepse është dukuri që ndodhë në qytetet ndryshme italiane, për shembull, Venecia është bezdisur, po themi, nga turistët. Urojmë që për ekonomin të jetë diçka e mirë për Vlorën. Kjo po të ketë dhe pak mundësi për ne shqiptarët e zakonshëm. Do të punojmë fort që të sillim edhe gjatë të dimrit. Kjo është sfida jonë, se në veri kemi, nuk kemi më vende. E qartë. Edhe kështu, faleminderit që ishe në studio, shumë mirësi të diskutonim.
Mirëmi, shkojmë publicitet, themi vetëm pas pak për pjesën e fundit. Mirë, kthehemi në studio, në pjesën e fundit do të flasim për Big Brother VIP, edicionin e tretë, është bashkuar me në studio Gjani Demika, që është, po të themi, drejtues artistik në evente, dhe gjithashtu mik i Romeos. Dhe jo vetëm atë fakt, disave. Okay. Jam shumë mik edhe me i Rozës, jam mik edhe njërës dhe tjerë, disa nga ta kanë dalë fakt. Dhe për momenti Romeo Roza e në miqë që unë kam e të afrë. Okej, kën nga miqët po shej që po performojnë në mirë në Big Brother? Po, kam përstipe që edhe Romeo po luan shumë mirë, edhe Romeo është në regullë edhe zdoj gjithonë, pa fërse se Romeo jashtë po da njofë është komplet një nartyp tjetër, është një djallë që është i gjendur, është i dashur, po loja e ban që ti do të kapesh, do ziesh, do grindesh, edhe kjo është një lojë, do vinë që i ti e imbyllur dhe do s'do, kështu do funksionoj. Por që Romeo është okej, dhe tani, sepse kam pare disa momente që janë më dhe kundra gjithë shpia, dhe për ta shtyve më përqen ideja që donë, të gjithë e shofin si mbanor të fort, dhe të gjithë e shofin si një sinjetar të fort. Roza nga nga tjetër e shumë oratore, shumë e shkadhe, shumë e zjuar, në shumë e zonja, është një femër në që në qëse do bëshe fjallë për punë inteligenca, për punë shkadhësie, ajo mund të ishte një nga më të mirët atje, edhe është një nga më të mirët, por thash, loja është e tilë, dhe në që ti në njerë del mund dash nga vetja, në njerë mund të përdojsh disa terma, sa gjera që ty të bezdisin, nëse fillin fare, kur luante Roza që i vinde të gjithë në loj, të gjithë e kundështorin, përta ne që po luante gjithë njerëzit, e të gjithë po vende në loj dhe në Rozën, këtë nuk e quajnë, se në fillin fare e penalizoni në Rozën që pëse nga bënë pëtje, pëse për lajme, pëse për shumë për shumë. Ndërko, kemi një situatë me Eglën, me Rozën, dhe me, po të themi, Riken, që e nisi fillimisht spërkatjen me, po të themi, ushqime të ndryshme, me panë, se që umë është fardo që ishte. Thejmë të drejtën e pasha të video, Egla, me mua më duket një natyrë dhe një tip, do më dhënë që ajo është, do në përluan me nervat e banorve. Përluan, do në dojë që të nëzirë nga durimi, dojë që të bëjnë skandale, që ajo të eliminojë është dolloj banori. Që t'ja lojë fari natyrën. Sepse, në qësë do bëjnë dhe fjalla me argumenta, po me një dolloj debati, Egla më duket natyrë që nuk e përbalon do të debatin me ata dhe nuk ka argumenta për përbaluar. Dhe e vetë një njërë që ajo mund të përbaloj sa arriti ta lagë me, si që po shofin e videon, ta lagë me qumësht dhe kjo është diçka që nuk është e mirë për kulturën tonë, apo për të parë njërës, sepse në fakt janë femra. Edhe ati po shofin vetëm debate dhe shere nga femrat se nga meshkuj. Dhe kjo është pak për të ardhur që i keqë, sepse në qëse femrat dhe të tregoj një kultur tjetër atje, aty është një kultur komplet e kundër ta. Okej, me gjithë Egla e ka të pruar, me situatën, sepse me Rozën e pam ti teshtinte. Sikur të teshtinte, pa e vetë me ajo teshtim, teshtim nuk është. Êshtë përshtim. Nuk najtë apion të, më falë e betë të shëndet. Kështu që ajo është diçka e bërka stile, ose diçka si ma ofendim, ose unë nuk po të mbështy ty e kuptonë, po thjesht, po të bëjt gjas me teshtim, e njëta gjë është. Kështu që kjo është diçka poshtërim, diçka nuk më përqejë kjo situatë. Në fakt, Egla më duket lojtare fort. Më duket lojtare fort, më duket strategji e mirë organizuar nga vetja saj, po jo me këto lojra që të da nga vetja. Apo të nëzirë barërët nga vetja, sepse nuk... Ka dy zarfet të zinë në shpi, qëfar fshirë pas të rrët? Janë letëzuar apo se janë letëzuar akoma? Jo, se janë letëzuar. Atëre, mendoj se zarfet e zinë, i pari është rikja me Eglën për punën e qumshit, do mënë që është diçka që mund të quajt si kërtënuse në thonjëza, që ajo ka përdorur qumshin, donë, ti nuk po përdorë dhunën, po përdorë diçka tjetër kundre dhunës, dhe kjo mund të penalizoj rikën në të rast, ose mund të nëzirë një televotim rikën me Eglën. Nga ala tjetër më duket si kur është një zarë fizik për Eglën, për këtë që po shofim nani, me Rozën që po e pështyn, edhe nuk është teshtim, është bështyma. Që që këtu ka të bëj me dy zarëfat zinë, do më që zarëfat zinë ka të bëj Egla dhe Erika. Nuk e di do ketë një preashtim apo jo, sëpse kjo të varet në dorë të vlajtë madhe dhe ata e di më minga kushdo se si gjykojnë dhe se si analizojnë të pjesë, por që një shembull dhe të bërë. Një shembull dhe të bërë sepse po pastartohet shumë, edhe po del jashtë prishmërive një organizim ose një grup gocash që më shumë po bëjnë shere edhe lojra, si ta themun, shere edhe lojra kështu domën të rëndomta se sa po bëjnë një lojt bukur atje brenda. Rëko, se i takon, po themi, në tërsi, kë ke parë si lojtarin ose lojtarët më të fort të momentit?
Pra cilat janë tret preferuarit e tu, nëse mund pyet. Tret preferuarit e mi që mund të them që më duken lojtar tamam të mirë atje, unë thash Romeo, pa, jo se e kam mik Romeo, po është lojtar i fort, Roza nga gocat, mund të them edhe një person të tret, tani ndonjëherë utohesh edhe tu e humb mendjen se kush mund të jetë atje. Juli ka qenë gjithashtu një person i perceptuar me... Kam përshtypje që e kam thënë ndonjëherë që Juli do lodhet shumë shpejt atje, domethënë edhe nga lojrat e llafe që bën ato do ngarkohet, sepse e kuptoj natyrën e Julit që do sa më alegri, do sa më komunikim, do sa më gjëra do më për perceptim, edhe me këto gjithë që po ndodhin Juli ka për të lodhur. Por lojtar e fort tjetër mund të jem në disa, e kupton? Edhe Ilnisa është e fort, edhe Egla është e fort. Domthon jam midis disa, e kupton që mund të përzihen. Por që Romeo dhe Roza janë okay. Okay, Romeo thot që jashtë është një person shumë i gjendur, shumë i shumë i dashur, shumë i gjendur, është natyrë që preket, ose s'është natyrë që preket, por që aty është një Romeo tjetër. Kjo pjesa emotive e ndihmon apo e penalizon në mendimin tënd? E kemi parë që ndoshta të mbishprehet diku, ketë një qasje më të ashpër. Shiko, atje ndonjëherë kur je i mbyllur ti ne konsideron një shtëpi, ata i konsiderojnë si një familje atje, pavarësisht se ty ndodhin lloj-lloj incidentesh apo lloj-lloj fjalësh, dhe kam përshtypjen që ai do ngrohtësinë të shprehet me dikë, të flas me dikë. Por kur kujtohet dhe kur e vret mendin që aty është thjesht një lojë dhe ty nuk mund t'i hapësh zemrën apo barkun dikujt e kupton që t'jeni një lojë sepse mund ta përdor, ai preket edhe mund të kalojë në mallëngjim. E pam shumë të emocionuar edhe në momentin kur futën borën në shtëpi për pak çaste. Po se Donald, raporti i të treve është shumë i lidhur. Romeo dhe Donald janë shumë të lidhur me njëri tjetrin dhe domun kanë ndjeshmëri shumë të madhe me njëri tjetrin. Edhe është një çudi sepse unë këtë kam thënë të tjera. Kur së muret njëri para disa ditësh, së muret tjetri. Kur ka një ndjesi tjetri, do njëri që është i gëzuar, e gëzohet tjetri. Kur dikush ka një sikletë jashtë, dhe ato mënyrat e mërzisë, unë kam përshtypje që Romeo me ndjen sikur Donaldi ka diçka jashtë ose kur mërzit Donaldi e ndjen Romeo brenda dhe pse kjo është ajo mallëngjimi që më shumë dhe me borën shfaqi një po themi emocion të madh. Po edhe patjetër sepse është në fund fundit është nusja e vllajt edhe patjetër që e kanë janë të lidhur shumë tre bashk edhe i shoh shumë të lumtur dhe uroj që të jetë kjo lumturi të jetë gjithë jetën e tyre. Por që dhe ai nuk ka faje, kështu se në fund fundit deri tani Romeo është i vetmi person që nuk i kanë bërë asnjë surprizë, dhe nuk kanë futur asnjëri të takoj dhe nuk i kanë çuar asnjë person. Ishin gjyshit apo jo? Dakor, flas nga njerëzit që ai 24 orë familja, mami, babi, vllai i vogël apo Donaldi. Beson se Donaldi do futet në një moment të caktuar? Kam përshtypje që Donaldi do futet, por Donaldi e shoh shumë të tërhequr për arsye sepse nuk do që të ndikohet zhurma e Donaldit brenda për Romeo, sepse kur Romeo ka për surprizën Donaldit, nuk ka qenë Romeo në zhurmën e Donaldit. E kupton, ka qenë zhurmë tjetër aktor, ka qenë producent ose moderator, kurse Donaldi ka qenë pjesë e Bigut dhe Romeo është futur si surprizë. Tani nëse do fusë Donaldi, duket sikur është bërë një rotacion ose bumerang, e kupton? Edhe kam përshtypje, un mendoj që Donaldi do futet, por që varet nuk e di se kur, edhe nuk e di sa do zgjat. Por që futja e Donaldit është një zhurmë. Ndërkohë, për këtë shtun ka patur zëra për futjen e mundshme të Luizit në shtëpi. Do ta mirëprisje si gjë, do ta në fakt kur asista në koncert me Luizin, e pyete për këtë? E i thash fakt tash unë si të duket nga Biku, tha, "Okej, çdo gjë tha, Biku tash Big tha dhe normal tha që Big Brother tha ka show gjithmonë tha, po unë prapa ngjelem i miri." Dhe tha, "Baba tha do futet prap tha." Si do thësh prap Big Brother tash unë? Konkurent? Ajo ngjel për të parë tha. Kështu që kam përshtypje që Ledioni e bëri vetë lajmërim që ai do jetë. Do jetë diçka, unë do kisha shumë çfarë shifja. Baba ngjetet baba. Do jetë tash shifja brenda në Big, të paktën diku te rreth 1 orë ose edhe 24 orë, pse jo, që të ndryshonte komplet situata, sepse ai mund të ka bërë diçka ndryshe. Po do ta shikoja ndryshe sepse do t'i fusen lojë gjithë. Edhe ajo futura në lojë e Luizit dhe ajo deklarata që do bënte Luizi apo pyetja që do bënte atyre, ata do kthjellojeshin dhe do mendonin se çfarë po ndodh jashtë. Kënd dhe mund të bëni një lojë analize që të ndryshon apo të rinë ashtu siç janë. Po kam përshtypje që do jetë një zhurmë prapë. Gjithsesi zhurmën Luizi e bën. Okej. Okay. Ndërkohë flasim pak për Julin, ka patur një akuzë sikur ai përpiqet të imitoj lojën e Luizit. E ke vënë re diçka të tillë apo është thjesht po themi pjesë e publikut që nuk e preferon si lojtar dhe përpiqet ta sfidojë me këtë? Po edhe kjo është se duke qenë nga Shkodra dhe Juli dhe Luizi dhe duket sikur shikom, të gjithë domethënë janë verbuar nga loja shumë më madhe dhe bukur e Luizit dhe çdo gjë që ndodh atje duket sikur imitojnë Luizin. Por jo të gjithë aty kanë mendjen e kupton që ose un kam përshtypje që ata që janë brenda Big Brother nuk mendojnë
që i kanë qenë aq shumë të vetëdijshëm ose aq shumë të vëmendshëm që të kenë të mbajnë mend edhe të kenë parë aq me pika presje Big Brother e sezonit të kaluar. Edhe kam përshtypje që edhe disa mund të kenë disa informacione ose mund të kenë disa gjëra që mund t'i parafrojnë Luizit, dhe këton, por nuk besoj se Luiz Juli kopjon Luizin. Më duket sik pa vend ta thuash, këton. Sepse Juli ka vite karrierë aktor shumë i mirë, është një personazh që e kemi parë nga do, edhe kemi informacion për atë personazh, por që ai më duket sikur akoma nuk e ka gjetur atë veten e vet siç duhet. Edhe akoma domthonë është i luhatur njëherë me Romeo, njëherë zihet me Romeon, njëherë mund të bëj debat me Rozën, njëherë flet me Rozën, edhe është akoma i luhatur. Ndërkohë se i takon, po them për plasjes së ti me Romeon. Romeo ka thënë që ca gjëra shkojnë për te lojës, por Juli thotë që nuk ka limite në Big Brother. Kush mendon se ka të drejtë në këtë arsyetim mes të dyve? Arsyetim në shumicë të kohës, sepse ka qenë dhe në fyri. Po shikoja, po lexoja ato të titrave dhe nuk e... Jo, jo, them, ka patur një përplasje mes Julit dhe Romeos, ku Romeo i kërkon që të vendos disa kufi të kloja, por Juli nga në tjetër thotë që në të lojë nuk ka kufi. E vërtet është kjo që thot Juli. Në këtë rast jam me Julin, sepse aty do të thonë është një lojë që ti do bësh përballë, kupton, me disa njerëz me karaktere të ndryshme, atë ti nuk mund të vesh kufi, sepse në fund ti nuk je në shtëpi, nuk je mirë në shtëpi. Ti je me njerëz që janë futur të bëjnë një lojë dhe kush e kush të çmimin e madh. Okej. Okay. Ndërkohë do të kemi edhe 4 të nominuar në primin e radhës, një prej tyre është Mikesha juaj, Roza, gjithashtu Francesca, Sara K dhe Ilnisa. Kë she më të rrezikuarën? Francesca është më të rrezikuar. Edhe Sarën. E shoh shumë të rezikuar. Po, Rozën për post miqësisë, e bie dakord që ka patur një ritëm më të ngadalësuar që nga futja. Nga zhurma në fillim fare kur fut, që ishte shumë aktive, ishte shumë edhe bënte kishte shumë energji. E pash pas ditës së 35, e pash që ra në një qetësi, edhe nuk po ndjeshe më edhe në përprime, nuk po bënte zhurmë, nuk po bënte debate. Dhe kjo, unë këtu kuptova që Roza e ka kuptuar që e kishte marrë shumë me vrull, dhe duhet të qetësoheshe, duhet ta kepte me qetësi, sepse i thonë gati 3 ose 4 ose 5 muaj sa mund të zgjasë Big Brother, këtu ndër, kështu që ajo detyroi rezerva që t'i ruaj në çdo prime, në çdo javë, edhe në çdo nominim. Ok, ndërkohë, një lojtare që ka dalë në sipërfaqe, ndoshta edhe për shkak të përplasjes me Romeon, ishte edhe Heidi. Si e ke parë këtë të fundit raportin mes të dyve, sa të vërtetë e sheh, ka qenë ky debat i përhershëm Big Brother? E kam thënë edhe përpara që aty do të sar futen pjesa më e madhe krijojnë çift. Dhe çift është strategjia më e mirë që ti mund të funksionosh në një lojë që të kesh një zhurmë më të madhe dhe të kesh një gjatësi më të madhe në Big. Kështu që kjo pjesa e Romeos me Edin më duket diçka që do ndodhe dhe kam përshtypje që do ndodhe një ribashkim më vonë, do ndodhe ndonjë se situata që do jenë dramatike, disa do jenë me historira, do në kjo do jetë ajo pjesa që do jetë një pjesë e shohut e lojës të tyre që do zgjasë sa më gjatë. Kurse për pjesën e dashurisë nuk mund të flas sepse nuk mund të jap mendim për ndjenjat që ata kanë mundë njëri tjetrin, por që Edi e ka kapur si strategji dhe si pikë të fortë Romeon, duke pasur parasysh se çfarë personazhi dhe çfarë karakteri është në Shqipëri. Kurse Edi kur para se të vinte në Shqipëri, ka qenë një personazh që nuk është se ka pasur mendime të mira në publik, por tani ka ndryshuar komplet ajo pllaka dhe Edi ka krijuar fansat e vet që më vërtetën dhe duan. Unë kur kam bërë këto deklarata ose kur kam folur, më kanë grozhduar, disa më kanë mbrojtur për Romeon, disa më kanë sharr për Heidin, disa kanë thënë që ti s'ka ka bërë fare. Unë këto janë opinione që gjithmonë japin sipas dëshirës së sipas preferencave të tyre ose se kë mbështesin më shumë. Por që kam përshtypje që në këtë rast Romeo favorizohet dhe Heidi favorizohet, por kjo drama e tyre nuk e din sa do zgjat. Nuk e shes si diçka fatgjat? Lidhjen? Po. Jo. Okej, dakor. Shof sepse në moment që do dalin nga atje, kam përshtypje do dorojnë një raport ose do jetë një zhurmë mediatike tjetër. Çifti siç ndodh jashtë. Dhe pastaj e kupton se cili në botën e vet. Unë e di shumë mirë natyrën e Romeos. E di shumë mirë se çfarë njeriu është dhe çfarë ambicie dhe çfarë kërkesash ka. Kështu që uroj që ata të shkojë mirë, mos flas para kohë, kupton, sepse nuk e di mendimin, por gjithsesi nuk e shikoj, kupton. Do të pasur para syve që edhe aty edhe përputhen dhe s'përputhen shumë në përmendim apo karaktere. Okej, ndërkohë
Për meritonin, çfarë mund të thuash nga ajo që ke parë në shpinë? Nuk e di nëse një jashtë apo jo. Jo, nga jashtë nuk njihem fare me meritonin, thjesht e njoh si personazh, ai nuk e di më jep apo jo. Kështu që kam përshtypje që meritonin, domethënë gjëja vetëm e të keqe që kanë vënë është që pse përdor disa debate me vajzat, e kupton? Sepse kanë vënë një dy në rozën, jo se po mbroj rozën, sepse kam mikesh, po e kanë vënë që i ka folur me ca tone të ashpra, me ca fjalë të rënda, e kupton? Disa gjëra që unë nuk i mbaj mend të gjitha, e kupton? Por kjo nuk ka pëlqyer. Meritonin është një djalë i ri, është djalë i zgjuar, është moderator i mirë, kështu që pse jo, mos ecë me atë lojë, me atë idenë, me ato bashkë. Plus edhe debati me Romeon. Kanë filluar deri në pikë duke treguar sekretet që jep apo si jep dorën ti njerëzve që takon, apo këto janë të pavlera, e kupton, sepse fund fundit unë në një vend dëgjova që meritoni ka fjetë të shpi Romeos. Edhe të paktën duhet të rrit pak respekti, të paktën duhet të rrit pak ajo shoqëria që ti ke jashtë. Mundohuni të bëni lojë, por brenda kuadrit. Mos prekni gjëra të tjera që juve nuk ju takon ti përmendni sepse t'keni kompleta të respekt atë shoqërinë që keni nga jashtë. Ndërkohë një çift që tash ndodhet jashtë po bën gjithashtu lajm, është fjala për Sarën dhe Bardin, nuk e di nëse Bardin ka rastisur në koncerte ose çiko, unë evente. Kam lexuar shumë gjëra të ndryshme, ja hedhin fajin e Mirit, ja hedhin fajin Bardit. Shikom, një menaxher si puna e Mirit, Bardin e ka marrë nga Mirit është menaxheri i Bardit, për ata që din. Po. Jetmir është menaxher i Bardit, ka qenë do ngjer menaxher i Bardit sepse e ka marrë nga zero atë djalë dhe e ka ngritur atje ku është sot dhe ka bërë një artist shumë të pëlqyer me një grup fansa shumë të madh, me shumë hite. Është ai menaxher që aty ka bërë bashkëpunime shumë të forta siç është Letri Vula, Elvana Gjata, Azeti e tjerë të tjerë. Kështu që më duket pak absurde që Jetmiri ka përdorur diçka që të nxjerr keq Bardin. Kjo nuk ndodh, sepse ai vetë pranë artistike nuk e kërkon dhe nuk e do këtë pjesë. Tani gjithë njerëzit po kryqëzojnë që pse keni skenuar ju, që keni bërë një fotografi me mamën në mes. Njerëzit çfarë duan të shikojnë? Që mamaja duhet të operohet nga zemra, duhet të ketë një operacion të vështira, duhet të ketë një gjë shumë tragjike që ta besojnë që të është e sëmur. Çfarë mund të ndodhë? Që mund të ketë atak panik, mund të ketë ankthe, mund të ketë shqetësime të ndryshme që djalin e vet nuk do ta shkojë mbyllur në atë vend. Dhe në moment që është transmetuar kjo gjë, ka thënë, "Okej, duhet të dalësh sepse mamaja nuk ndihet mirë dhe nuk është mirë." Atëherë, ju lutem mos e keq kuptoni dhe mos e interpretoni dhe mos bëni kaq shumë ato ndaja, sepse kjo familje që e ka njoftuar këtë djalë që dal nga jashtë, e ka bërë për arsye të veta personale që këtu takon ta flas vetëm Bardhi këtë pjesë dhe nuk do të hedhim aludime fare as për Jetmirin, as për Sarin, as për Bardhin. Kështu që mua më duket pak e ekzagjeruar, e kupton, pavarësisht se mediat e kanë ekzagjeruar shumë. Eqë, Gjani, shumë faleminderit që ishe me ne. Faleminderit juve. Si diskuton. Faleminderit. Mirëmiq, faleminderit ju që na ndoqët, kemi mbritur në fund të programit. Bashkë do të ritakohemi ditën e hënë, deri atëherë fundjavë të këndshme, teksa për të rejat mund vijoni të informoheni me Top News.